War mir Bier schluchten! Set mir das zu! Nderuar teleshikuesi mbrëmë, siç që ndoqët edhe nga sigla hapse, ky emision sot do t'i kushtohet figurës së Skënderbeut në 550 vjetorin e vdekjes së tij. Unë kam një panel shumë interesant sot, studius, profesor dhe gazetar. Marenglem Verli, akademik, rektor në Akademinë e Studimeve Albanologjike, mbrëmë miserë. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Profesor, ne shqiptarët që kemi tashmë një vendim zyrtar të qeverisë që viti 2018 do jetë viti i Skënderbeut, me të vërtetë duhet ta kemi si një vit që do na mbetet në kujtesë, ka këtë vlerë dhe do ta ketë këtë vlerë, do ta kemi këtë pritshmëri, e kemi këtë pritshmëri. Për vjetorët e Skënderbeut kanë qenë mbajtur në kujtesë dhe do të mbeten. Natyrisht, varet si do ta organizojmë ne si vjet në mënyrën më të mirë të mundshme, në të gjitha dimensionet që meriton, në të gjitha instancat që nga administrata deri te studiosit për ta bërë ashtu si duhet. Do ta bëj pak me humor ky vettingu dhe reforma drejtësisë fumon Skënderbeun? Varet se si do hecin ato. Ju mbi libra, ato do hecin qetë, Skënderbeu do ketë më shumë vend. Ju shkencëtarë që rrini atje mbi libra dhe mbi dokumenta duket si një botë tjetër, si një Shqipëri tjetër ajo, po është edhe kjo Shqipëria e vettingut këtej e spakut e prokurorëve. Të gjitha Shqipëritë kanë vendin e vet. Ne kemi pjesën tonë. Faleminderit, Plum Xhufi, punojës shkencor në Institutin e Historisë pranë Akademisë së Studimeve Albanologjike. Mirëmbrëma, miserët. Mirëmbrëma. Pse e thua me kështu, profesor? Për Skënderbeun, sikur të ftoja 100 historian studius, juve do të kisha patjetër. Faleminderit. Faleminderit. Kem fak shumë kohë pa ardhur te studimi ime. Mua, ku më ftoj, shkoj. Kur nuk më ftoj, nuk shkoj. E ka thënë kryetari i Kongresit Amerikan që votën duhet ta kërkosh, po se kërkove as komshia ime Madeleine Albright nuk më dha votën se kërkove. Jo, po edhe gjithmonë nuk kemi disponuar, edhe më keni ftuar natyrisht. Po jam dhe natyrisht, unë kam në këtë karrierën time kam edhe disa ndërhyrje, si thua, jashtë formimit si historian. Ja marrë diçka me politikë dhe kjo t'intereson ty në njëherë dhe mua s'mi intereson, më kërkon për probleme që kanë bëjnë me zhvillimet... Por, ty s'intereson tani, se kur u futa zhvillimet të intereson dhe? E, tani, kjo... Varet, si ta thuash, tani, duhet të themu si kam hyrë, si s'kam hyrë, s'ka... Flasim për Skënderbeun. Ah, profesor, tu jemi në regullë. E meritojmë ne në kuptimin e kësaj përzirë se politika ta marrë i vendimi, që viti 2018 jetë viti Skënderbeut, dhe me të vërtet do të kthejmë këtë vit 2018 një nderim të madh për eroin. Duhet kthyer dhe mua më duket që edhe vendimi i qeverisë unë duar të rkas plotësisht dhe nga ato që kemi dëgjuar deri tani, çfarë do bëhet, unë i mbështes, viti Skënderbeut duhet të jetë një vit, përveç atyre që thoni juve tingu me gjysmë shakaje, po kjo është që na bashkon të gjithëve. Ajo punë e vettingut në fundit është punë edhe çik edhe e atyre që merren me atë punë, sepse ne nuk mund të ndihmojmë, është një çik e ngatruar, apo jo. Politika e ka bërë punën e vet, e ka futur në hulli dhe tani ne urojmë që ajo të vazhdojë, se është kërkesë, po them, e gjithë shqiptarëve që të ketë drejtësi në këtë vend, të gjithë janë ndërgjeshëm që s'ka pas drejtësi. Por ky ka vendin e vet. Gjergj Kastrioti Skënderbeu ka vendin e vet, është një emblem në historinë tonë, është një strumbullar rreth të cilit është krijuar dhe ndërgjegja kombëtare shqiptare. Është ajo magma që lidh shqiptarët e të gjitha krainave, të gjitha besimeve.
sot edhe të, po themi edhe të kryrë qëndrime politike, bindje politike, kështu që është një figurë që duhet nderuar, duhet respektuar dhe duhet njohur sa më shumë. Besoj që ky rast është rasti i dur për ta bërë një gjë të tillë. Faleminderit profesor. Alma Mile, gazetare e gazetës Panorama, më mbrëmë me serat. Më mbrëmë, faleminderit për ftesën. Alma, edhe kur biseduam bashkë, do të thënë ka një çudi si mund të flasësh përballë këtyre, po themi studiosëve të mëdhenj, po duam ne, gazetaria është projekti i parë i historisë dhe ne aty i hedhim fillim. Në atë që ti ke në provojën tënde si gazetare, si është trajtuar figura e Skënderbeut? Kemi të drejtë ne gazetarë themi që ne kemi trajtuar shumë mirë, do të thonë, kemi pasur si kompleks, jemi krenar për ato që kemi botuar, apo kemi dhe ato probleme? Duhet të thënë që nga pikpamja mediatike, Skënderbeu është një figurë shumë interesante. Pavarësisht se me ndërrimin e sistemeve, ndërroi edhe sistemi vlerave. Shumë figura u bën të diskutueshme dhe kishin nevojë për rishikimin nga ana historiografike, e zhveshur nga ideologjia dhe nga mënyra se si ishin përdorur për para viteve 90, Skënderbeu mbeti një figurë gati-gati e pacëmbushme dhe tani në kohën e teknologjisë, sigurisht, por tani teknologjia ne na jep mundësinë që të shohim impaktin dhe reagimin e lexuesit apo të publikut kur flitet për Skënderbeun. Sa herë që hidhen teza të reja, apo dikush guxon të thotë diçka për Skënderbeun që ju bie ndesh, por është diçka ndryshe për publikun, për një masë të madhe të shqiptarëve, them se është për ty personalisht paprekshëm. Unë hyj tek ata njerëz që mendojnë që çdo figurë, përfshirë këtu edhe Skënderbeu, duhet parë në një kundërshtrim tërësisht objektiv. Skënderbeu është trajtuar tërësisht gjithmonë si një hero, por mendoj se nuk është folur aq sa duhet për atë si shtetar, për atë si njeri, i vendosur në një kontekst të caktuar i cili merrte vendime, bënte alianca, krushi, martesa, në varësi një të nuk flas thjesht për martesën e tij, por të motrës. E kuptova. Okay. Dhe të gjitha këto debate që kanë ndodhur në vimësi në këto vite apo edhe së fundi para disa muajsh, jemi të gjithë dëshmitarë të një debati që lindi thjesht nga një bisedë në një auditor shkolle për origjinën e nënës Skënderbeu që plasin një debat i jashtëzakonshëm. Duke parë që është një debat që ka ngjall interes tek të gjithë, sigurisht që mediat i endoqën, i erdhën nga pas. Është e mirë, ëh? Personalisht i kam kërkuar edhe profesor Gjufit një intervistë për këtë çështje tek Panorama apo historianëve të tjerë. Ja, të ishte një debat që duhej parë shumë më gjerë sesa në një batutë të hedhur. Okej. Okay. Dorian Koçi, drejtori i Muzeut Kombëtar, më mbrëmë se. Dori, ne vitin 2018 e kemi vit Skënderbeu, po ky vit kalon në Muzeu Historik Kombëtar. Tani muzeu ç'a do bëj se përveç se një gjë të gdhendur në mur, dokumenta, objekte, gjëra të Skënderbeut ne nuk kemi. Kemi kalatë, po ato, do të thonë, ato mund të ketë ideuar Skënderbeu, po i ndërtoi populli arborore, tjere tjere, po dokumenta të Skënderbeut. E muzeologia, vërtet, këtë një objekte, po këtë edhe me dokumenta, këtë edhe me gravurat njëta, këtë edhe me shpikën e epokës në kohës. Për irëtë se vërtetës Skënderbeu në trajtimin që ishë bërë vazhdimisht është munduar të vinë sta më afër Muzeu Historik Kombëtar ka menduar për të hapur një ekspozitë, cilën e hap në datën 17 janar, do të hap si pari në ditën e degës, 550 vjetorit, hap si parin e aktiviteteve për Skënderbeun, me gravura
të periudhës së mesjetës, pikërisht nga libri, nga përkthimin e gjermanisht i veprës së Barletit, për të dhënë idenë dhe për të konceptuar se si ka qenë pranuar pakte në vëndet gjermanike në atë kohë, Skënderbeu, si një hero kombëtar i shqiptare, por dhe si një hero i Europës, sepse besoj ajo që neve në lidhë më tepër me këtë, nuk është vetëm një hero kombëtar, është një princë europian, është një njëri i cili ka lënë një histori shumë të madhe në ndërgjegjen europiane, e pikërisht duke e marrë dhe duke e risjell prap në këto nivele, Muzeu Histori Kombëtar kërkon që të ta risjell këtë personazh të njohur të historisë ashtu nëpërmjet gjithë të rrjedhave të historisë europiane. Kjo është aktiviteti i parë që do të bëj Muzeu Histori Kombëtar, sigurisht janë dhe aktivitete të tjera. Ne jemi në diskutime, po mundohemi që edhe me ambasadat shqiptare që janë në botë këtë ekspozit të bëjmë të mundur që ta çojmë për ta ekspozuar, sepse vërtet ky vit është viti Skënderbeu dhe është viti diplomacisë ekonomike atare, mos e bëshëm qafë se kanë punuar. Diplomacia ekonomike luan pjesën e vet, por diplomacia kulturore ka pjesën më të rëndësishme. Rrënjët e Shqipërisë në Europë. Ambasadori ti ambasadorët nuk janë njerëz. Okej, si ishte për humor. Ben Andoni, gazetar, studios, më mbrëmë. Beni, kultura jote dhe formimi yt i kalon këto diskutime të vogla, po pyetja ime për ty është që gazetar ti je. Jo, gazetari thjesht, di unë modestin tënde se ti je mirë, se kemi punuar bashkë, unë hyt ata që të vlerësoj maksimalisht. Na e ka rënë qa figurës sonë mitit Skënderbeu, na e ka dëmtuar? Unë njërë personalisht mendoj që është pak e tepruar në këtë vit, do më thanë, ajo që pëthuhet për Skënderbeu. Mendoj Shqipëria me gjithë forcën, me gjithë infrastrukturën e vetë, u investua për 600 vjetorin e lindjes Skënderbeut, me gjithë se dhe data e lindjes Skënderbeut është pak evazive, është viti 4 dhe 14. Dhe mendoj që Shqipëria dhe në atë vit e cila u investua e gjitha për të bërë diçka për kremtimin, për fatin e keqë lloj që ishte sezon zgjedhësh, dhe këne politika gjithmonë e prevalon gjithë shka. Po prandaj ja thash profesorit të mba se mos ndërhyjnë kjo vetingu dhe spakme dhe këtu. Dhe për hirë të vërtetës ne nuk shkuam shumë në ato që ne të vërtet të të bërnin dhe të kushtonin për Skënderbeun. Realisht të themi infrastruktura shkencore këne bëri një hapë më shumë me kushtet, me gjithse dim që në vitin 2005 të gjithë qashet kulturore këne kanë pasur shumë dhe shumë probleme të cilat vazhdojnë edhe sot. Duke mbyllur, mendoj që ky vit është pak i tepruar, do më thënë që t'i veshësh aureolën e Skënderbeut, sepse Shqipëria ka detyrime krejtë të tjera, dhe në rrasë se kene qithmon politika nuk ka vullnetin. Zbëhet? Jo, thjesht nuk bëhet, sepse për hirë... Jo, Rama thot që vlenë kër e bëjunë. Të lutëm, tek ne institucionet punojnë pa çka se që mendonë Zoti Rama dhe Berisha para ti. Dhe kjo është e mira. Problemi është që kur mungon vullneti, kur mungon ajo fryma, është e pa mundur që të çojnë gjërat për parë. Në vitin 68, realisht janë bërë gjërat të jashtëzakonshme për 500 vjetorin e Skënderbeut. Është një model që ne zakonisht i shmangim, por është nga ato modelet e mira që ne duhet i kushtoheshim në këto kohë. Do të thënë media... Nga anë tjetër, si përfaqësuesi medias që jam, neve jemi krejt konfuz përsa i përket figurës Skënderbeut. Ne duhet ishim bariera e parë... Palma më duke shumë e qartë të shumë. Mirë, po të flasë për pjesën time. Unë drejtoj një periodik kulturor që të merë frika nga njerëzit që shkruajnë për Skënderbeut. Shkrime panegjirike... Duhet dhe për autorë gazetarë ke fjallë apo studiës? Jo, jo. Të pretenduar... Të pretenduar studiuës. Të pretenduar studiuës. Figurët që lidhen me figurën e Skënderbeut nuk janë aq shumë për hir të vërtetës. Ishte profesor Kristo, i cili kushtoi një pjesë të madhe të jetës, nuk është më. Shmiti është larguar dhe merret me gjërat e veta. Dhe gjithmonë ka qef që të bëj provokime dhe të dalë, domethënë. Shmiti ti thënë, më mirë. Jo, dhe gjithë kanë kontribute kështu, por që të ketë studime realisht mira, do realisht punë
ndodhe përkushtime që duhet fillonin shumë kohë përpara. Dhe 600 vjetori unë mendoj që i ezauronte të gjitha këto. Ndërkohë që mendoj që atyre kohëve ka pasur punë të mira. Shumë një punë që ndoshta s'ka lidhje shumë me Skënderbeun, një punë mesjetare, është profesor Plumit. Ja them po profesor Plumit që më lër një moment. Apollon Baçe, jo të lutem, mua aty. Apollon Baçe tha, "Ta dukeshin më tha Alex Buda etj etj" tha. Fak tha ishi të dhënë për kohën, po për mua tha nuk është më madh. Plum Xhufi tha është historia më e madh që ka Shqipëria pas lut. Ti që po. E tha ai po them, nuk e them unë jo, unë kam tjera mendime. Unë falenderoj. Nuk mendoj unë ashtu jo. Exagjeruar. Gjithsesi, i lëm këto. Këtë që duhet të thoshe ishte është botuar një shkrim që këtu ka kaluar pa vëmendje. Fillimisht është botuar, nuk e di se ku, është botuar ke Milosau, diçka, pastaj është botuar shumë mirë te një periodik filozofik, social, sociologjik që është, s'po e përmend emrin se mund të merret si reklam, një studim i mrekullueshëm për Mortajën. Ndoshta s'ka lidhje, siç mund të themi, për kohën e Skënderbeut, po ka lidhje me gjithë peisazhin, të themi, urban të asaj kohë. Edhe të kohëve më vonë. Do kisha qejf që shkrimet të tilla. Do kisha qejf që shkrimet të tilla, sidomos ke Milosau, po? Cila i kushtohet vazhdimisht, të ishin prezente me aparat shkencor, por dhe të shmangeshin panegjirizmit që për para se të prezentoj, po ju kishë diçka? Jo, kisha për te fjalëve të mira që tha për mua Beni që i fusë në gjepë dhe falenderoj, por a i skepticizmi ti nuk do të ndaja plotësisht në këtë rast për vitin e Skënderbeut. Në qoftë se do ta konceptojmë, se ju përmendët 68-ën, ajo ka qenë një ndërmarrje që zbëhet më sepse as në botë nuk ka më albanolog të ati kapaciteti që kanë ardhur në 68-ën. Kanë ardhur koka shumë të mëdha. Më të mëdhajat që kanë qenë, po jo vetëm të albanistikës, po shmirt, albanologjisë, po dhe të balkanologjisë. Dhe ishte një akumulim shumë vjeçar, ishte bërë. Jo, jo, po jetonin dhe ishte botë tjetër, ishte jo ke neve, kam fjalën, po dhe në botë kishte interesim më të madh, nuk i gjën më atë. Megjithatë, unë mendoj që e meriton të bëhet një konferencë me rezonancë ndërkombëtare që t'i afrohet asaj konference. Ndërkohë ka studiues të rinj, të cilët kanë sjellur. Tani, formati dhe si do bëhet, unë nuk e di, po kam dëgjuar që do bëhet, ndoshta me një skenar jo klasik, po s'ka rëndësi. Ju do të bëni, kushtë të bëjë, e dirama? Po dhe të huajtëm, ka rëndësi që ti pa dyshime dhe ne jemi. Kurse ajo që unë pres dhe që, prandaj thashe Eduard Rokas, që duhet një sensibilizim, që të shërbej ky vit për të afruar me historinë në përgjithësi, jo me thjesht me Skënderbeut, të afruar në nxënësit, që klasat e shkollave të shkojnë për muzeume, si shkojnë gjitha vëndet e kulturuarat botës, si ke plot me klasa shkollash, që ne nuk shojmë, kur shkojmë në muzeum, s'kam parë në njerë nxënës që ti sjellin. Po mirë, kritik në kritik, do me thëmë, unë për e, ndoshta për e zmadhoj, për të dhënë sensin që kjo unë presë që të bëhet. A shu siq, janë thënë dhe gjëra tjera të mira, që do bëhen veç kësaj, përveç konferences, përveç, si të është vizita në vëndet historike, nevoja sensibiliteti për historinë e mesjetës, rënënd, sepse ne kemi probleme, në kanë ardhur për fatë edhe në institutin tonë, kemi 3-4 studiues të talentuar, të rinj, por të cilët ka nevojë për një formim shtes, se i të lexosh edhe dokumentat që më tregove ti mua pak më përpara, nuk duhet të dish vetëm latinishtën, duhet të dish dhe paleografin dhe diplomatikën latine. Po kështu dhe kolegët që meren me helenistikën, edhe ata që meren me osmanistikën, edhe ata kanë nevojë për specializim të cilët, për cilët unë është presoj që do vjetë dora, sepse ka nga viti 65 që është hapur për e të parë dega klasike të gjute huaja, u hape dhe një në 93-in me ndërhyrje të kolegu tonë Kasem Biçoku, që ishte drejtori institutit, u hape prap një kurs i latinistes dhe nuk ka. Nuk ka, këto nuk bëhet me sjeta pa investime të tjera. Pa prezentojmë dhe kemi pjesë e partë në setit. Edmond Malaj punoj shkencor në Institutin e Historisë
pran Akademisë së Studimeve Albanologjike. Po se gjatë është ky. Mi mbrojmë se erdhët. Kënaqësi. Profesor, a mund të themi që kemi të reja, kemi gjëra që do t'ja sjellim publikut, Instituti i Historisë do t'ja sjell publikut për këtë vit të 550 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut? Do të bëjmë disa botime, do të bëjmë disa vëllime me dokumente që jena duke i përgatitur që të dalin deri në gjysmën e parë të këtij vitit. Po. Regjistra Sanxhashi është ndryshme, masandaj edhe vepra që i kanë të bëjnë drejt për drejt me Skënderbeun. Për shembull, un kam në dorë një përkthim të një historiani të vjetër austriak, i cili njihet nga historianët, po është i papërkthim akoma në gjuhën shqipe. Në cilin vit e ka botuar? Julius Pisco, a botuar në vitin 1894. Kjo është pranjo? Dhe është kam këtu një fjalë. Gjoj këtu. Njihet nga, po, Noli e përmend shumë. Ai lutem regjia, është dy janë kopertina dhe një pjesë e studimit. Jo, juve mund ta marrni atë dorë, profesor. Është interesant, ndërkohë regjia kamera të filmoj, i lutem studiosin. Po, regjia, nëse mundet të paraqesin në monitor atë pjesën që ne biseduam përpara se të fillojmë emision. Kopertinën dhe një pjesë të mund ta te kamera numër 3. Këtë e kam marrë nga Biblioteka Kombëtare e Vjenës, disa vite më përpara. Mund ta heqësh nga qeska, profesor, është më mirë ashtu. Po. Çfarë është kjo? Është një pjesë monografie, sepse monografia është 1300 faqe faktikisht. Po. Dhe autori ka punu gjatë për këtë monografi, ka përdor qoftë vepra të ndryshme mbi Skënderbeun, tregimtare, por edhe burime edhe dokumente. Dhe çka ka rëndësi, janë edhe dy shtojtëse që ka vepra në fund, po? Që përbahen nga dokumente, të cilat Noli i ka përdor shumë, dhe përmen, po, Noli shumë, po. Ju jeni duke përkthyer këtë? Jam duke përkthyer dhe shpresoj që... Në çfarë gjuhë është, profesor? Në gjuhën gjermane. Gjermane. 1800? Në original, dokumentet janë në original. 1800? Po si do t'i përkthejmë dhe ato? 1894? 1894 ka dalë kjo. Po si ka mundësi që nuk u përkthyer, nuk u bëm para? Po, përkthehet tani tash. Ju ku i gjetë këtë? Si rati ju? Por unë jam marrë me këto albanologët e botës gjermanofone, me fjallu, dhe kam fotokopiu disa nga këto vepra. Dhe përveç kësaj, kam qef që të botoj këtë vit, të përkthej këtë vit edhe një dram të një jezuiti gjerman, Johannes Dill, ka shkru një dram shumë të bukur për Skënderbeun. Johannes Dill është i periudhës romanticizmit të vonë gjerman, dhe kam gjetë këto dy vepra fillimisht që të i përkthej edhe të i bi për lezuesin shqiptar. Mirë, profesor, për këtë gjë, për këtë kontribut. Ndërkohë, unë kam përgatitur një inset, si për herë kur kam emisione, sidomos ato me historinë, me 50 fakte nga historia dhe nga jeta e Skënderbeut. Ka shumë shqiptarë që e njohin historinë dhe jetën e Skënderbeut, por ka dhe nga ata që nuk e njohin ose e njohin pak. Unë do isha shumë i lumtur sikur nga ato faktet që unë kam përgatitur dhe do publikohen tani të shoqëruar me disa fotografi, jo fotografi të kohës së Skënderbeut natyrisht, por të pikturave, gravurave, edhe pjesë të librave, ti ndjekim dhe në qovë se ato vlerë, me të vërtet do isha shumë i lumtur. Ti ndjekim dhe kthehemi në studio. Pesë dhjetë fakte nga jeta e Gjergj Kastriot Skënderbeut, nga Roland Qafoku. 1. Gjergj Kastriot Skënderbeu mban titullin hero i kombit shqiptar, titulli më i lartë dhe i vetëm që mban një shqiptar. 2. Gjergj Kastriot Skënderbeu lindi më 6 maj të vitit 1405 në Dibër dhe vdiq më 17 janar të vitit 1468 në Lezhë. A i jetoj 62 vjetë, 7 muaj e 11 ditë. 3. Për 25 vjetë, Gjergj Kastriot Skënderbeu mbajti të papushtuar Arbërin nga ushtria Osmane, që e sulmoi atë 10 herë, duke u bërë mbrojtës jo vetëm i kësaj toke, por edhe i krishterimit në Evropë. 4. Për shkak se Skënderbeu u bodiga, mbrojtja dhe rezistenca e krishterë ndaj ushtrisë Osmane, Evropa dhe Vatikani e kanë cilësuar heroin kombëtar të shqiptarve si atlet i Krishtit dhe pararendës si Aleancës Atlantike NATO. 5. Për 25 vjet me radhë, Pruja që ishte një lloj krye qyteti Arbëris,
u quajt Akropoli Kristianizmit në Evropë. 6. Gjergj Kastriot Skënderbeu, cilësohet nga historianët si një nga 4 generalët dhe strategët më të zot në historinë e botës pas Aleksandrit të Madh, Julë Cezari dhe Napoleon Bonapartit. 7. Skënderbeu me ushtrinë e tij shkatëroi 20 ushtri të huaja dhe sipas Marin Barletit, ai vetë gjatë gjithë jetës së vet vrau në betejë 3000 persona. 8. Gjergj Kastriot Skënderbeu ishte djali më i vogël i Gjon Kastriotit, princit Arbërisë së Veriut dhe i princeshës Vojsava. Gjergji ishte fëmija i fundit mes 4 djemve, Stanishin, Reposhin dhe Konstantinin, si dhe 5 vajzave, Mara, Jela, Angelina, Vlajka dhe Mamica, që kishin Gjon dhe Vojsava Kastrioti. 9. Familje Kastriotve zotëronte një principat të vogël midis Matit dhe Dibrës, në kufirin verjor në zotërimet e topiajve. Para ardhësi i Konstantin Kastrioti e filloi sundimin e tij mbi këtë principat në vitin 1383. 10. Gjergj Kastrioti u martua me Donika Arianitin nga Kanina e Vlorës dhe bashkë patën një djalë, Gjonin, emrin e të cilit i avu në nder të tatit. Djali i Gjonit e kishte emrin Gjergj Kastrioti në nder të gjyshit. 11. Gjergj Kastrioti dhe Donika Arianiti u martuan më 23 prill të vitit 1451, kur ajo ishte 23 vjeç dhe Gjergji 46 vjeç. Në Kanin, dasmas gjati 3 ditë dhe Skënderbeu shkoi nga Kruja atje me 500 kalorës. Më pas dasma vazhdoi në manastirin e Ardenicës dhe më pas akoma në Kalan e Beratit. 12. Gjergj Kastrioti Skënderbeu i përkiste fesë së krishterë si e gjithë familja dhe të gjithë paraardhësit e tij. Ai u kthye në Muhamedan, pasi u mor peng dhe më pas u kthye sërish i krishterë, kur u kthye në Shqipëri. 13. Në moshë të vogël Gjergj Kastrioti bashkë me tre vëllezrit e tij u mor peng nga Sultan Murati i dytë, si ndëshkim për luftën që i shpalli baba i tyre Gjon Kastrioti. Gjergj u vendos në Edrene dhe më pas në oborrin e sultanit. 14. Gjergj Kastrioti vazhdoi shkollën e Içoglanëve në Edirne të Turqisë së sotme, në të cilën mësonin artin ushtarak, djemë të sundimtarve të nënshtruar me frymë osmane. 15. Pas shkollës, Skënderbeu nisi karrierën ushtarake si pjesë e disa ekspeditave në Ballkan dhe Azi, në të cilat ushqua në luftime, por edhe si strateg. Nga spahi, ai mori gradën Sanxhakbe. 16. Për trimërinë dhe fitore në betejat si pjesë e ushtrisë osmane, sultani i kishte dhënë Gjergj Kastriotit gradën e lartë general. 17. Skënderbeu studioi dhe u stërvit në Stamboll për artin ushtarak. Ai njihte gjuhën osmane, latine dhe shqipe. Titullin Skënderbej, Iskander Bey ose Aleksandri i Madh ju dha nga Sultan Murati i dytë pas fitores së betejave në Azi. 18. Në vitin 1443, Skënderbeu arrestoi sekretarin e sultanit dhe detyroi të firmoste një urdhër të sultanit për komandantin turk të Krujës, sipas të cilit duhet t'ia dorëzonte qytetin Skënderbeut. Me 300 kalorës dhe ushtar besnik, Skënderbeu mbërriti në Kruj, mori në dorëzim Kalan dhe brenda natës vrau të gjithë ushtarët osman. 19. Kryengritja kundër osmanëve vijoi në të gjithë Arbërinë dhe pasi u morën të gjitha kalat, në një kuvent Skënderbeu shpall komandantit të gjitha forcave. 20. Janë disa shtete në botë që kanë sheshe me emrin Gjergj Kastriot Skënderbeu, si Tirana në Shqipëri, Prishtina në Kosovë, Zürichu në Zvicër, Parisi në Francë, Roma në Itali, Chicago në Shtetet e Bashkuara, Shkupi në Maqedoni, e të tjerë. 21. Simbolet dhe armët originale të Skënderbeut gjende në Muzeun e Armëve në Vjenë të Austrisë. Pas vdekjes së Skënderbeut, bashkëshortja i kalon me testament, por më pas, ato ndëruan duar te disa koleksionues dhe në fund u vendosën në Muzeun e Armëve. 22. Armët e Skënderbeut që ndodhe në Muzeun e Armëve në Vjenë janë dy shpata. Shpata e pari është dhuruar nga papa në kreshtlindjen e vitit 1466. Ajo është e drejtë dhe e gjatë 85.5 cm, e gjerë 5.7 cm,
dhe peshon 1.3 kg. Shpata e dytë e modelit turk është 121 cm dhe peshon 3.2 kg. 23. Në muzeun e Krujës janë vetëm kopjet e tyre. Në Shqipëri, aktualisht nuk gjenden sende apo objekte personale të Skënderbeut. Ato janë zhdukur pas vdekjes së Skënderbeut dhe dyndjeve osmane në vendin tonë. 24. Në nëntor të vitit 2012, në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, armët e Skënderbeut u ekspozuan për disa ditë në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë. Numri vizitorëve që pan armët origjinale të Skënderbeut është me të vërtetë rekord. 25. Për krenarja në kokën e Skënderbeut ishte simboli huazuar nga legjendat e Piros së Epirit dhe Aleksandrit të Madh. Ajo ishte me metal të bardhë dhe me një rip të larë me arë. Skënderbeu deklaronte se ishte pasardhës i Piros. Marin Baleti shkruante se Skënderbeu i referohej shpesh Piros së Epirit. Faleminderit, kthehemi në studio. Profesor, ne vitet e fundit kemi pasur shumë diskutime për figurën e Skënderbeut. Madje çdo shqiptar tenton të jepte mendimin e vet, çfarë mendonte ai për Skënderbeun. Dhe ne në media e kemi vënë re këtë, por unë jam sot shumë i lumtur që ju kam ju peshat e rënda të historisë që të flisni realisht. A ka pasur tentativa për të çmitizuar figurën e Skënderbeut? Dy fjalë, meqense bëm ndërprerjen, para se të kaloj të pyetja direkte. Me qenë se për para u diskutua qëfar do bëhet për Skënderbeun. Si institut historie, pavarësisht se si është programi qeveritar që fillon që këto ditë, dy janë ato objektivat tona. Një konferencë shumë e madhe. Kur është konferencë? Ne e duam në nëndorë, sepse do kohën që të pregatitet, sepse të huaj duen lajmëruar në kohën e dur për të marrë pjesë, nuk është shumë vonë, shkenë sa këshu e do, dhe rreth 15-16 botime, ku, si kur se foli kolegu, dy kanë dalë, të tjera të janë në proqë. Që janë vetëm të qëndrës? Që janë vetëm të Akademisë Studime Albanologjike. Po, Akademisë... Jemi në akord me institucionet tjera në Shqipëri që të bëhet një konferencë e kësaj natyre, jemi në akord me kolegët tanë në Prishtinë dhe në Shkup që të ketë edicion për katës dhe aty në bashkëpunim dhe shkenca me këto dy veprimtari besoj për atë që i takon drejt për drejt e kryen punën e vetë. Pastaj, për të dhënë një mëndje, për të marrë pjesë në veprimtari të tjera, për të shkuar deri në Ulqin, për të shkuar deri në diaspor, për të gjallëruar aktivitet... Me qeverinë, keni koordinim apo ata më vete, kjo më vete? Qeveria ka planin global ku besoj ka logaritur pjesën tonë të punës që fillon që këto ditë me këto pjesë marje. Po, sigurisht, sepse... Jo, se është logaria për ju, është logaria për... Nëse bëhet një monument diku, nëse bëhet një veprimtari diku, nëse bëhet një koncert diku, nëse në muze ka vizitor, shkojnë shkollat, këto nuk bëhen nga ne. Unë thash çfarë bëjmë ne. Sigurisht, qeveria e di çfarë bëjmë ne dhe na ka në pjesën e vetë të punës. Tashti për sa i takon pyetjes drejt për drejt. Që në mos gabojmë ishte këshu për Skënderbeun si e... A ka pasu tentativa për ta çmitizuar figurën e tij? Sigurisht. Sigurisht. Nga brënda dhe nga jashtë vëndit. Nga studius që mund të vlerësohen për atë një urinë e tyre për këtë fush, por dhe nga njerës profan dhe nga njerës që fatkejsisht një histori putin duar të gjithë dhe nëse në zanatin e tyre ju thua diçka, thot ku e diti këtë, ku diti që bën hidrauliku, ku diti që bën zdruktari. Nga nga tjetër ka shumë raste dhe konkrete që një hidraulik dhe një zdruktar debaton në histori si kur vërtet merë vesh për atë punë. E këshumë e radhë. Çmitizimi i Skënderbeut është si ta kuptosh. Skënderbeu është një figurë madhe, ka qenë dhe do të mbetet, sepse nuk u krijua sot. U krijua që atëherë kur ishte, në atë periudhë që pasoi, u krijua jo vetëm në Shqipëri, apo në Arbërinë e asaj kohe, u krijua dhe në vendet e tjera të rajonit dhe të Europës asaj kohe, jo rastësisht vazhdon dhe sot e kësaj dite të vlerësohet, të ngrihen buste,
të përkujtohet me momente të ndryshme, konferencash, veprimtarisht të ndryshme, janë disa dhjetra, kolegët medieviste din më mirë bisedohet për disa qindra ndoshta shkrimet të natyrave të ndryshme që evokojnë Skënderbeun në një mënyrë ose një tjetër, në mënyrë shumë afër realitetit dhe në mënyrë hipotetike. Po kështu, portretet të ti të ndryshme, në përkorat të ndryshme, na vinë deri në ditët tona, që nga gravurat e deri të portretet. Ja kemi bërë deri në që duhet, ja kemi vendosur, jo vetëm duke thënë sa e duham në Skënderbeun me fjala, po... Unë mendoj që para se Shqipëria të ishte shtetë, të ishte e pavarur, rilindasit tanë gjetën të Skënderbeu aty ku ishte pika për të krijuar identitetin dhe shtetin kombëtar. Nëse nuk e bën, ai ishte vërtet një figurë emblematike. Nëse të tjerët, sërbët, kishin Dushanin, Bizantin, kishin Greket, e kështu me radhe me radhe, në rastin e shqiptarve një piket e së kaluarës ishte pikërisht Skënderbeu. Dhe jo pa merit, për ato potenciale që kishte Shqipëria e asaj kohë, po që me sa duket dhe nga studimet fundit për cilat në dokumenta është zhytur kote fundit profesor Gjufi, ndoshta dimensionet e botës arbërore kanë qenë më të mëdha se sa i kemi menduar. Dhe pikërisht ndoshta për këtë arsye, doli një Skënderbe, doli një grup arbëror që mbajti një qëndres të tillë që dukej e pa imagjinueshme për para superfuqisë kohës. Lustrime mund të ketë, por hiq këto, që janë normale, sepse shqiptarët thonë shkëmbi i ku duket këmba e Kalit Skënderbeut, ose një gjë tjetër. Sigurisht këtu kalojmë pastaj në fantazi, në folklorë, por Skënderbeu, për aq sa është realitet, për aq sa japin dokumentat, ka qenë dhe mbetet i madh. Profesor Gjufi, e preku dhe unë kisha përgatitur diçka tjetër, po do ta bëj tani pyetjen. Më ka të rëndë që gjithmonë kjo, ne kemi një Skënderbe të madh, do të thonë jo thjesht si hero, po me gjithë ato që ka bërë ai, dimensioni i tij për masat e tij, jo vetëm trupore, na jap një figurë shumë të madhe. Po ç'ishte ky njeri kaq i madh me shqiptarët që si ishin këta shqiptarë, si ishin këta bashkëpunëtorët e tij më të afër, ishin në nivelin e këti, a ishin të qëtë bener që linin për mëndën dhe ishin luftëtar, ishin strateg, këta vrana konti e topijet e tjërë. Që ishin këta? Këtu fillon shmitizimi. Jo e ke kapur një pik shumë të rëndësishme. Sepse Skënderbeu nuk ishte një meteor që vinte, këshu erdi, ushua dhe iku. Para Skënderbeu ka pasur princër tjetë Shqipëria, që në shekullin e 12-të. Ishin princërit e arbrit me rezonazë nërkomtare, lidheshin me papën, lidheshin me Venedikun, lidheshin me Republikën e Raguzës, po para Skënderbeut ka gjem Balshet, e dini që Balshet ka arritur shtrirën më të gjërë të shtetit mesjetar shqiptar. Nga Budva derin Kostur, Balshet të shteti, sigurisht nuk zjati dhe i zjati aqë, 20 vjetë, jo më shumë. Pas këmë edhe ne kamën... Jo, jo, kjo është për të thënë që Skënderbeu vinte si një realitet që vinte nga një vazhdimësi, nga një vazhdimësi pa tjetër. Madje edhe mas Skënderbeut ka pasur Skënderbejat tjetër, ka vazhduar. Këtu është një, prandaj them që e kapët shumë mirë që... Jo, kjo më ka nga sëmë, se smërë të kishe një Skënderbeut... Morë historia e Skënderbeut e kalimit nga, po themi, nga feja ortodoxe, krishter ortodox nga tradita familjare. U bë mëslimon kërë shkojnë. Pasaj u këthujem katolik. Po këto i gjithë bëri dhe babajti? Ka bërë dhe Gjon Kastrioti këtaj. Po pare Gjon Kastrioti. Kam bërë Balshet që zura në gojë unë. Po kam bërë Muzagat që ishin ortodoksu konvertuan katolik. Sepse e shifnin fen, e shifnin fen, në dimensionin e saj politik, si një moment për të krijuar aleansa me frontin perëndimor kundër perandorisë bizantine në fillim, perandorisë sërbe pasaj dhe perandorisë Osmane. Po mirë, kishim një renditjen e kishim Skënderbeun. A mund të themi që i dyti, i treti, i katërt, domun po e banalizoj. Po ishin këta, i dyti, po ishte Gjergjarjani i tij, po ishin Balshat, Kojko Balsha që i nisi e çoi edhe në Napoli para se të shkonte vet për t'i hapur rrugën që luftoi për mbretin e Napolit. Po ishin Muzakët, po si patjetër ishin Gropajt. Po i ketë Barleti i jep një numër të madh, ishin
topia që vinin nga një histori disa. Pak e themi këtë, duke si ku Skënderbeu kështu ka rënë, tamam e thatë si meteor edhe. Tani shikoj. Ai e tha atë që gjeta këtu lirim, po në fakt duke si ku jasë. Tani e kjo është, se po gjenë ke bëj me gjithse Barleti, këto emra që i thash unë i zënë në gojë. Po ka burime, shiko, për Skënderbeun, Roland, ka 24 vëllime që i janë botuar me dokumenta nga arkivi Venedikut. 24 vëllime, të cilat nuk janë vetëm për Skënderbeun, janë dhe për epokën e tij. Gjithsesi, ka edhe dokumenta që lidhen drejt për drejt dhe letra shkruar ai nga i vetë. Po ke dokumenta që janë botuar nga Radonici, është një vëllim me 600-700 faqe vetëm me dokumenta. Të marra, jo vetëm Venedik, janë marrë në Ragus, janë marrë në Rom, janë marrë në Napoli, janë marrë në Milano, në Siena, në Firenze, në kudo. Kudo. Ke gjithashtu një sër autorësh që kanë botuar, se ne shojmë, i bijem shkurtë, më shkurt është shosh filmin Skënderbeu. Të flasësh për Skënderbeu, duke parë filmin Skënderbeu. Dhe ai është një film vetë jo. Ai është bërë me konsulent ta dish me Alex Budon, është bërë me ai ka qenë konsulent histori, po si ai ka qenë konsulent histori. Kandidat për çmim në Kan, a? Patjetër, një film i jashtëzakonshëm. Ka fituar. I jashtëzakonshëm që kandidat për fituar çmim. Dhe un përfitoj nga rasti që të them, ndoshta them një diçka heretike në kuptimin politik, po ai aktori që ka luajtur Gjorgjani, ati duhet bërë një monument, i duhet vënë një rrugë në Tiranë ose kudo. Ja, të mbarojmë punë me monumentet e Skënderbeut, pastaj ti bëjmë aty profesor. Por ne s'kem bërë Ismail Kemalin akoma, që bëri shtetin modern, po le. Shtet e Olgën tushëm. Profesor, kam një pyetje të tillë. Shumë studius kanë dhënë pikpamjet e tyre, domthonë edhe studiu serios, edhe historian, po edhe intelektual, se e tha profesori që kanë futur duart edhe të tjerë. Nuk është herezi që edhe një gazetar, një, po themi, një intelektual, një qëmtues i holl i ngjarjeve politike, t'i japi një mendim. Fatos Lubonja, dihet tashmë replika që i ka bërë në vitet e fundit për Skënderbeun. Thot, miti i Skënderbeut është një konstrukt historik i ndërtuar në një kohë të caktuar, dhe në një kontekst të caktuar luftrash dhe urrëties nacionale. Pra, kur ai trajtohet si mit, çështja nuk duhet shtruar se si ka qenë Skënderbeu, por si ka qenë dhe në çë kontekst të strukturuar miti i Skënderbeut. Për mua, Skënderbeu është një mit i rimar dhe i rikonstruktuar më së njëherë. Tani do më lejosh një përmendet fjala konstrukt aty, ha? Po. Dhe rikonstruktuar. Po, sepse e ka marrë pasazh. Po, ai flet për demitizim aty, ëh, për çmitizim. Po. Në raste të tjera ka folur për dekonstruktim, zoti, që do thotë shkatrim. Zoti Lubonja nuk është shumë i palexuar për këtë punë. Tani unë kam qenë dhe në debate me të, është krejtësisht i palexuar për punën. Ai s'ka lexuar as Noli, as Athanas Gegen, dhe unë duhet ju bëj homazh këtyre historianëve të kove të hershme që kanë shkruajtur. As Kristof Rashi, as Alex Budon, i cili ka kapur thelbin, do të thosha, të epokës Skënderbeut dhe të figurës së Skënderbeut, kam përshtypjen s'ka lexuar as këtë Shmidin me cilin ai e merr për të bazuar atë citon gjithmonë, po pjesë të veçanta, sepse me sa do nuk ka durim, kështu historia i jep gjithmonë, nuk kam qenë në debate me të dhe kur flet për fakte historike i fillon i dhëm koka, do të thënë, nuk ai ka ato idetë e tij, imazhet që krijon në kokë edhe të tilla i bën. Pra ai nuk është një çmitizues, është një dekonstruktor, një shkatërrues. Dhe un do i lutesha shumë, përfitoj edhe nga kjo mundësi që më jep ti, që të ri larg Skënderbeut. A i, për kur thema i, edhe shpure e të gjithë paditurve të cilët kërkojnë të bëjnë... Kjo është fjallë makar... që përdorni? Jo, por, ja kam thënë fjallë... Ja, ja them, nuk është... Është në padia, apo është ka një diçka tjetër? Unë vë padia në rrath parë, padia, a i është i paledzuar për këtë punë, a i është shumë i ledzuar, është fatosin, unë ledzoj për qështje tjera, kam ledzuar dhe ledzoj, dhe i ta dish e kam të njohur prej kohësh. Dhe pavarësisht se po flas kështu, kur e takoj, nuk kam ndonjë gjë me të.
Por ai merr përsipër të zgjidh ca probleme të cilat nuk është në gjendje ti zgjidh. Është mirë që njeriu në një moment caktuar thotë deri këtu jam unë. Dhe po flas për një njeri 500 vjetë, për Gjon Muzakën, që është ti se përmend fare këtu. Gjon Muzaka është autori më i besueshëm për historinë jo vetëm të Skënderbeut, të familjes Kastriote, por të gjitha familjet feudale, se ne përmendim e Kerembej Vlorën, është bërë modë e Kerembej Vlorën. Lexo Muzakën, e shkruar para Barletit, 1508, kronika e ti është fantastike. Dhe aty ti e shef figurën e Skënderbeut në mënyrë të dhënë, në mënyrë fare të besueshme. Ndërkohë, ju lutem regjia, disa foto nga pikturat, nga punimet ndryshme, nga artistë ndryshme të Skënderbeut, për të dhënë, me që profesori po flet edhe për imazhin edhe për tani, Gjon Muzaka, po? E kishte hall Donika Kastrioti, se Donika Kastrioti ishte Muzak. Ishte nga familja Muzaka. Dhe kishte të gjitha... Andronike kështë gjatë? Donika dhe Donika në gjitha dokumentet edhe latine. Andronik mund të jetë origina e emrit. Ishtë shqiptarizuar. Tani, ti e di mirë që... Ti e temur fetar. Të gjithë emrat shqiptarët i kanë edhe Gjoni, që dhe është Johani i Biblës, por e ne bëjmë Gjon. Edhe kjo është një nga tiparet tona dhe për këtë duhet jemi, si të thuash, edhe krenar, që ne edhe emrat e huaj, dikur i kemi shqiptarizuar. Dhe kjo është një... Po gjithë bota ju jep kontekstin e vetë. Gjon, Juan, Gjon, Jan... Gjon Muzaka, i cili kishte lidhje familjare të ngushta me Kastriotë dhe me Skënderbeu, e thotë që ai që kapiteni i madh, i fuqishëm, i fort, që na imponoi të gjithë, e thotë. Por ai thotë edhe këtë, që neve thotë na rëmbeu një pjesë të tokave me zeqen e vogël. Dhe e tregon pa kënaqësinë e para. E dyta, ndau këtë Zemfina Muzakën, që ishte motra e tij, e ndau nga Muzak nga ky Topia, Muzak Topia, për të martuar Muzak Topin me motrën e vetë, me mamicën, edhe kjo sigurisht në kuadrin e arsyet shtetërore, rezon d'etat, do me thënë për zgjeruar teritoret e ti. Kështu i zgjeroj dhe teritoret me Dibrën, duke i marë golemit Dibrën, si që i mori Balshajve, ato, si që i mori Topiajve, Shqiprinë e Mesme. Pra, kishte një arsyet, dhe këto e thotë Troç, që ne nga ka bërë këto pa drejtësi, por, thotë, kur vdigja i, thotë, mund të ameni me mëmë thotë se që gjedi i këtë vëndë, kur vdikja i komandant. Mund të ameni, do më thëna i respekton, e nderon, po sigurisht ka dhe, edhe nxjerr këto aspekte, si thua shkje, ky është Skënderbeu, po Skënderbeu do në të bënde një shtetë, dhe i bënde shtetë duhet të nështronte ata feudalucët e vejtje, referotull, kush do në të me krushqime të mirë, kush ashtu ja merë dhe me shpatë, dhe kjo është më se e moralshme. Po kjo është moda e kohës, gjithë këshu e bërë në të kohë. Kjo ishte më se këshu e bërë i dhe Balsha para ti, këtë një shekull para ti, këtë histori bërë i dhe Balsha. Okej. Pra kjo është, më falë, kjo është shmitizim. Ledzoni Gjon Muzakën, dhe doj lutesh adhe ati mikut tuaj që ma përmënde, që të ledzoj Gjon Muzakë, kronikën e Gjon Muzakës, dhe do kuptoj se cili është Skënderbeu i vërtet. Alma, kam një pyetje tjetër. Si është arti, si e ka trajtuar Skënderbeu? Se nuk është vetëm librat me kujtime, dokumentat që thotë profesori, po ka një ekspansion, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në botë, për të dizenjuar dhe për të asirë figurën e Skënderbeut. Pikërisht ju jeni duke kaluar disa nga gravurat që janë... Po, në Koregjia, disa nga... Vizatime, piktura, që janë kushtuar Skënderbeut, që datojnë shumë herët. Ma di, unë kam këtu, unë e shojnë gjëvarit të rralë, profesor, këtu, po, të kamera 3, profesor Gjufi i jep vullën. Kjo është dhurat që mua ka bërë një nga stërnipat e Skënderbeut, Alessandro Kastriota, i cili jeton në Napoli, a i pretendon që është një nga stërnipat e ti, dhe kjo është një kopje e asaj pikturës e famshme të Rembrandtit, autor është piktori math, një piktori math bën një piktur, një personaj të math, piktori holandez, dhe kjo është piktura që i ka bërë, por piktura originale është vjedhur në kalane e Napolit,
Dhe edhe sot e kësaj dite ajo kërkohet nga Interpoli. Është nga ato në setin e pikturave që kërkojnë gjithmonë Interpoli. Nuk e di, profesor Xhufi. Si dorë Rembrandti duket sigurisht, po si dorë Rembrandti patyshim. Tani unë vetëm e Diramës se ai njeh pikturën tani. Tani unë po them rana e sërish. Ai nuk e zgjidh dot atë punë, janë specialistë ata që janë. Po pse këtë mua më ka thënë Sërnipi ti? I kujt? I Skënderbeut. Alessandro, a është Sërnip? Se pretendojnë shumë. Një tre Alessandro Kastrioti në Itali. Ekzistojnë shumë legjenda mbi vepra që mund të jenë të Rembrandtit apo madje thuhet që edhe në Galerinë Kombëtare të Arteve ka një vepër të Rembrandtit, megjithatë kjo është shumë e diskutueshme. Përsa i përket veprave që janë kushtuar Skënderbeut, nëpër arkivat profesorët e dinë më mirë, Vatikan apo të tjera ka dhjetra gravura që janë kushtuar Skënderbeut, nga na vjen edhe një lloj ideje për imazhin që ka pasur Skënderbeu, sepse me shumë gjasë Skënderbeu nuk ka qenë ai hund shkaba edhe i fuqishëm, i shpatull gjeri siç mund të mendojnë të gjithë, po mund të ketë një burr normal që sigurisht nuk mbante për krenaren me vinë. Po, ishte ceremonial. Një dëshmitar ku shkoi Skënderbeu në Otranto, që u ndihmoi atë mbretin e Napolit. Po. Tregon për një betejë që u bën në Barletta, poshtë mureve të Kështjellës. Bëri një duel me një princ anjuin, domethënë filo francez, Skënderbeu, dhe thotë e rrëzoi në përplasjen e parë, e rrëzoi dhe e mori si një boçe me një dorë e hypin kal, e mori rob, domethënë. Aty e çoi në kamp. Ja, stop, kjo kshu ishte Skënderbeu. Ky është Skënderbeu. Ky është më i besueshëm. Ky. Jo, se nuk është final, finali është kjo. Ky ishte? Ai kishte pallatin Alfieri. Sepse si po e përshkruani ju, i bie Arnold Schwarzenegger. Me një dorë thotë e mori si boçe, edhe e hodhi në kal dhe e çoi në kampin e tij, rob. E beson këtë? Dhe ky është një fakt historik, nuk është që Skënderbeu ka pasur 7 vite. Jo, më 7. Edhe Edi Rama 2 metra është, po nuk i kap njëri në dy botë. Është një fakt që thonë që natko bënin shumë për para dhe ata që s'kishin shumë mend, po ishin fizikisht shumë të... Një fakt që dion në luftën e dytë botërore, rekrutët kanë qenë 20 cm më të gjatë se rekrutët 200 vjetë për para të kohës Bonapartit. Am shumë më pak se 200 vjetë. Që do të thotë, në atë kohë, një shembull tjetër që më vjen nga historia, në kohën kur çdo 2 vjet filluan të ndrohen perandorët romak dhe ushtria i ngrinte dhe i rëzonte, një farë perandori Maximilian, nuk kishte tru, por u dhoqi 2 vjetë sepse me fuqin e ti çante një dem me spatë. Dhe thonë që Bizylikun e unazën e ti e përdorte e shoqja për Bizylik. Dhe më thënë, këta spadoshet e fort... Në njerë bashkoj dhe mëndja, se Skënderbeu ka qenë... Në rastin e Skënderbeut... Skënderbeu ka qenë... Këtë është dhe desha të themë, në rastin e Skënderbeut, është fjala për një njeri, që ata që thonë ka që aq metra stofi u dhurua në Venedik ose në Ragudur... Atë Zë Valentini e ka... Duhet të ketë pasur një trup mbi normale në kohës, përveç mëndjen pastaj që i dha atë vlerë që ne sot jemi ullur për të. Por që Skënderbeu, figura e Skënderbeu, ka qenë frymëzues jo vetëm në artet pamore, në pikturë, po në gravurë, po edhe në muzikë. Tashmë është e njohur, vepra e Vivaldit, kushtuar Skënderbeu. Po edhe muzika e Cezadës, e përmendëm, është më mirë se edhe të doon ato të natyrës së Hans Zimmerit sot, ato filmat e Hollywoodit me gladiatorë etj. Dhe është një kryevepër, është e papërsëritshme. Është e papërsëritshme. Sigurisht është një muzikë goxhatërise edhe, por nga Skënderbeu janë frymëzuar edhe romane të tipit Kalorsiak. Dhe jo vetëm autor shqiptar, por jo vetëm. Por pastaj për mos folur për vepra që janë realizuar nga skulptor apo nga piktor shqiptar, ne kemi portretin e jashtëzakonshëm të Odisej Paskalit, të cilit i referohen të gjithë skulptorët e mëpasur shqiptar. Dhe Murat Totani ka bërë është i pari, dhe i vogli ati që ndodhet në galeri, në galerinë e arteve, original, dhe më thënë, aji ati e është shumë interesant. Janë zhvilluar edhe konkurse për skulpturën, për monumentin e Skënderbeut, që në periudën e Zogut, ku kanë marrë pjesë edhe skulptor italian. Për kë monument e ke fjallet?
Në atë kohë u vendos ka qenë planifikuar një ekuese për Skënderbeun. Po. Zhvilluar konkursi, kanë marrë pjesë disa konkurent, madje ka pasur edhe përplasje me fituesin e konkursit. Çmimi është dhënë politikisht një italiane. Atje ka pasur me tërmonë skulptor të mirë. Dhe i miri ka qenë Ivan Meshtrovici, është një nga skulptorët më të mëdhenj të shekullit 20, kroat amerikan. Jo, më dëgjoj me kujdes, se shikoj që po ashtu. Jo, qesha se ishe me vitë në pasë dhe... Qesh Rodeni shekullit 20, dhe politikisht nuk e ka marrë dot. Ja, kjo është një skulptur që ka një hiperbol këtu, të lutem full screen? Vetëm... Kjo që thot Beni është shumë e vërtet, sepse kemi parë në dokumenta dhe është hequr e emri i fituesit, vetëm sepse ishte... Arti dhe kultura e ka ndihmuar shumë më tepër ngritjen e figurës së Skënderbeut se sa historia. Shumë interesant. Ka qenë figurë shumë interesante. Po pse kemi kodë fundit vepra historike, po nuk kemi vepra arti? Po flas, më fal, për vitet dhe shekujt e parë të Kosrë, sepse koha e Skënderbeut është koha e re. Po, nga 90-a këtej bëni, kemi libra historik. Pas vdekjes së Skënderbeut fillon koha e re. Jo, okay, jo, nga 90-a them, kemi vepra historike, por nuk kemi vepra letrare dhe po të flas për një kohë pak më të largë. Koha jonë, do më thëmë, të bërë diçka të mirë për Skënderbeun, do një mundim të jashtë zakonshë, ju thanë shumë mirë profesorat, e para është një konceptim i ri, dhe një të themë futje e koncepteve të reja, që neve na mungon dhe në parashtrimet historike. Filmi Skënderbeut është një cak që është akoma i paricëm nga ne, që është prodhimi vitit 53. Por në qovë se do idhe është tek imazhi, duhet kesh parasysh shkollat e pikturës që kanë qenë atë kohë, dhe shkollat e grafikës. Unë dyshoj për vetën time që Rembrandti jetë marrë me Skënderbeun. Aman, të gjithë në Europën, të gjithë në Europën qëndrore kanë qenë shumë të fokusuar në bas imazheve të njerëzve si Skënderbeu, dhe Skënderbeu i përmbushtë të gjithë atributet. Fizike, mitike, historike... Jo, nga mund të merë të e i beni, për shumë, imajin, kur, për shumë, Rembrandti është 200 vjetë më pas. Të lutëm, Rembrandti ka pas konceptet dhe afrimet të tjera. A i është marë më shumë e gjithë... Modelet të tjera. A të fëmë di që në ndihë? Dekor. Po, ja, se më bëjnë shengar i gjithë për publicitet. Po? Dekor. Publicitet, kalojnë pjesën tjetër të emisionet. Kali Skënderbeut është nga simbolet e jetës së tij. Sipas Barletit, ai ishte i bardhë dhe i një race të zgjedhur. Pas vdekjes së Skënderbeut, kali nuk pranoi të hipte dikush tjetër dhe pas disa kohësh ngordhi. 27. Flamuri i Skënderbeut ishte me fushë të kuqe dhe shqiponja me dy koka, flamuri që edhe sot është zyrtar i shtetit shqiptar. Në fjalimin e tij më 28 nëntor 1912 në Vlorë, teksa shpallte pavarësinë e shtetit shqiptar, Ismail Qemali përmendi se flamuri që ngriti ishte ai i Skënderbeut. 28. Eshtrat e Skënderbeut u zhvarrosën nga turqit pas rënies së Krujës më 1480, 12 vjet pas vdekjes. Varri i tij që ndodhej në kishën e Shënikut në Lezhë, u dhunua dhe eshtrat e tij u morën si Hajmali nga ushtarët turq. 29. Dyherë Papa Piu i dytë u nis në Shqipëri për të kurorëzuar si mbret Gjergj Kastriot Skënderbeun, por kjo nuk u bë e mundur. Herën e dytë, Papa Piu vdiq në Bari, duke ardhur në Arbëri. 30. Emrin e Skënderbeut në Shqipëri e mbajnë Sheshi Qendror në Tiranë, Tri Rrugë në Tiranë, Kruji Durrës, një muze në Kruj, një fshat në Librazhd, klubi i futbollit të Korçës, një titull i lartë. 31. Akademia Ushtarake e Shqipërisë në Tiranë mban emrin e Skënderbeut si strategu më i lartë ushtarakit të gjitha kohërave. Më parë, emrin Skënderbej e mbante edhe Shkolla e Mesme Ushtarake në Tiranë. 32. Janë 4 autorë shqiptarë si biograf të Skënderbeut: Marin Barletti, Fanoli, Sabri Godo dhe Kristof Rasheri. 33. Historia e Skënderbeut e Marlin Barletit, e shkruar në latinisht dhe e botuar në Rom në 1508, është vepra më shumë e përkthyer e një autori shqiptar. Kjo vepër
është e përkthyer në 40 gjuhë dhe pas 500 vjetëve u përkthye edhe në gjuhën shqipe. 34. Mbreti i Napolit i dhuroi Skënderbeut 60 kilometra katror tokë dhe një kështjell në Napoli, në shenjë nderimi dhe respekti për ndihmën që ai i dha në luftë ndaj kundërshtarëve. Edhe sot kjo kështjell është pronë e pasardhësve të Skënderbeut. 35. Vari Donika Kastriotit, bashkëshorte së Gjergj Kastriotit, ndodhet ende në Spanjë, që në atë kohë pjesë e mbretërisë së Napolit. Për koincidencë, edhe vari bashkëshorte së Ismail Qemalit ndodhet po në Spanjë. 36. Lek Zaharia, Gjon Muzaka, Stres Balsha, Pal Angeli, Gjergj Arjaniti, Andrea Topia, Vrana Konti, ishin bashkëpunëtorët më të ngushtë të Skënderbeut. Nipi Skënderbeut Hamza Kastrioti dhe Mojsi Golemi e tradhëtuan atë. 37. Dy janë fjalimet më të rëndësishëm të Skënderbeut. I pari i mbajtur në kruaj kur mbërriti nga Turqia, fjalët "Lirin nuk ua solla un, por e gjeta me syush" janë unikale edhe sot e kësaj dite. Fjalimi i dytë është në formën e testamentit para vdekjes. 38. Treherë u sulmua qyteti Krujës nga ushtria Osmane, dyherë nga sultanët Murati i dytë dhe djali i tij Mehmeti, dhe një herë nga ushtria e generalit Evrenos Pasha. Por megjithatë qyteti nuk ra. Ushtria Osmane në të tre rastet numëronte 100.000 ushtar. 39. Skënderbeu zhvilloi 30 betejë, nga të cilat fitoi 29 dhe humbi vetëm një, atë të Beratit, në të cilën u tradhtua nga besnikët e tij më të mëdhenj. Ushtria e Skënderbeut aty pati 5.000 të vrarë. 40. Besëlidhja Lezhës është i pari bashkimi i madh i shqiptarëve kundër një pushtuesi, e ideuar dhe organizuar nga Skënderbeu, ajo bashkoi princat shqiptar. 41. Më 2 mars 1444, në katedralen e Shënkollit në Lezhë u mbajt kuvendi kombëtar i princave dhe fisnikëve shqiptar. Në kuvend morën pjesë Skënderbeu, Gjergj Arjaniti, Andrea Topia me dy djemë, Gjergj Stres Balsha, Nikol dhe Pal Dukagjini, Teodor Muzaka i Riu, Lek Zaharia, Pjetër Spani, Lek Dushmani, Stefan Gojçini, e të tjerë. 42. Gjoni, djali vetëm i Skënderbeut, u largua në Napoli pas vdekjes së Skënderbeut, bashkë me të omën. Ai mori titullin dukë dhe kontë, u martua me Irena Brankovic Peleologlu, pasardhësja e fundit e familjes Perandorake Bizantine, dhe patën shumë fëmijë. Në vitin 1700, pasardhësit u shpërmbullën në Lecce. 43. Ushtria e Skënderbeut arriti të numëroi deri në 40.000 ushtar. Nga këta 3.000 siguronin kufit që kishin komandant Mojsi Golemin, 8.000 ishin kalorës dhe 7.000 ushtar këmbësor special që ishte garda e Skënderbeut. 44. Janë 24 përpjekjet e ushtrisë osmane për të marrë Krujën dhe Principatën e Skënderbeut, por nuk e arriti asnjëherë sa ishte ai gjallë. 45. Gjergj Kastrioti shkoi disa herë në ndihmë të Vatikanit dhe Mbretërisë së Napolit. Në vitin 1463, Skënderbeu u bë komandant i forcave kryqëtare të Papa Piu të dytë. 46. Në të gjithë botën për figurën e Skënderbeut janë shkruar 600 libra, me styre janë dhjetra romane, libra historik, studimor dhe legjenda. 47. Janë të shumta veprat e artistëve botërorë me temë Skënderbeun. Piktori holandez Rembrandt ka bërë portretin e tij, shkrimtari Longfellow ka shkruar poem, kompozitori Antonio Vivaldi ka shkruar një opera dhe kompozitorët François Rebel dhe François Francœur nga një operet. 48. Buste dhe shtatore të Skënderbeut ndodhen në Tiranë, Prishtinë, Gjenevë, Londër, Bruxelles, Budapest, Romë, Michigan. Pritet që buste të tij të ketë edhe në Spanjë, Australi e të tjerë. Në të gjitha punimet artistike, heroi kombëtar qëndron hipur mbi kal, duke simbolizuar luftëtarin. 49. Monumentin e Skënderbeut mbi kal në qendër të Romës e zbuloi Benito Mussolini më 27 tetor 1920, një vit e gjysmë më pas pushtimit që Italia i bëri Shqipërisë. 50. Viti 2018 është shpallur nga kryeministri Edi Rama si viti Skënderbeut
shpërndër të 550 vjetorit të vdekjes së tij. Profesor, se kishit me radhë. E një sekundë, me marshkaz nga të i tha Beni, për të krijuar imazhin e Skënderbeut, nuk duhet nisemi besnikërisht nga veprat e artit. Sepse Skënderbeu këtu është dhe mitizimit, dhe mi dikushe. Dikushe dhe e zvogëlon, për shëmull, unë s'do doja fare që ne shqiptarët, sidomos ata që kam pasë rastin të shkojnë për shëmull në Romë, të ta përfiturojnë Skënderbeun si ai busti, si monumenti si vogl, që si është në Piazza Albania. A është fare i vogël, edhe ajo dihet pse është bërë i vogël, e dini pse është bërë i vogël. Viktor Emanueli mos më thoje. Se do ta Duçja, Duçja e zbuloi. Do një minutë, një minutë. Mbret që Viktor dhe Duçja s'donte t'ia prishte mbretit tani, edhe ti e ishin ca raporte. Po le, po mirë, më nuk mund dal mbreti ta zbuloj tani. Problemi i keq që nuk mund të në kohën kur u bashkua Italia fashiste mori dhe Shqipërinë, nuk mundet që princi dhe kapiteni i madh i shqiptarëve të ishte një kolos në një kohë që mbreti i Italisë ishte 1.50 i gjatë. Edhe e bëri ai skulptori për një oportunizëm politik e bëri të vogël. Nuk ja i Skënderbeu, se vetëm shpatën të mendosh që ka të gjitha arsyet mendohet shpata e tij. Thënë, profesor, më dërgon njëri nga Italia tani, e kam bërë sot këtë, se e kam parë në Facebook, thot, dhe ky është Viktor Emanueli, thot, nuk është Skënderbeu. Po, edhe jo. Një emigrant, sokollë të përshëndes, thot, ky është Viktor Emanueli, si të thot ju tani? Po, pra, nuk përshtatet fare, thash, krasor shpatën që ruhet në Vjenë, edhe që e panë, edhe shqiptarët, para disa vjetë është këtu, ajo nuk mundet një Skënderbe 1.50 të mbaj një shpatë, më profesor, falë, të, edhe, po? Të mbaroj këtë... Po, mbaroj. Edhe një sekundë. Po, mbaroj. Mua s'pëlqen dhe ajo Odise Paskalit, e gjithë se artistët kanë liri, si që nuk pëlqen Fanoli, e më Fanoli që është një shpërfytyrim i Fanolit, kjo është bërë dhe kjo është vënë. Është një parat hedhur atë. Fanolit e... Po, ajo është një skandal. Po dhe mua them si, po them edhe formim klasik, po dua që edhe figurat historike ti përshtaten një qik dhe të respektojnë. Skënderbeu nuk ka qenë, do më thënë, një fytyre egrë, një shkëmbë, a je ka bërë sikur të treguar forte. Atere, na e portretizo atere. Ja, këtu si? Këtu do ndaloj. Na e portretizo. Po ke gjitha to... Po jo, po ke... Po lehe tani nuk i lexoj njëzit fara to. Tani ati kamra të lutem. Si ishe Skënderbeu? Ure, Skënderbeu... Përshkruhet, lutem. Ja ta përshkruajmë. Po. Skënderbeu ishte një personazh, personalitet, i cili del edhe në shumë portrete, në pikturë, është ajo galeri Sufici, për shembull, që s'të jep një, të themi, një njëri, është i veshur si venecian, me kostum, modern, po themi, evropian, i mungon kravata, kravata s'kishte dalë akoma në atë kohë, ishte një person, një minutë, po ta thash pra tani, atë e mori si boqe atë princin italian edhe i njëti. Kjo sërgon gjatësim, sa ishte? 1998, sa e ka po tani, Atzef Valentin? Merë një antropolog, më falë, se për fatë keqë kockat nuk janë gjetur, merë një antropolog, të mafi shpatën e të bëjë një logari, si sa duhet të ishte raporti i shpatës me trupin edhe ta bëjë aji, unë se bëjë do të. U po të themë që ka qenë një njëri fuqishim dhe ka qenë një njëri dhe ka qenë njëri i raur, njëri që dinte gjuhën anglishtën e kohës, që ishte italishtja, apo e lingua franca, që flisnin gjitha kancelerit, që nga Spanja e deri në lindje. Kështu që fliste në... Shkruan dhe një gjuhën italishte, komunikonte, janë lujtë letrat të ti me princër, po? Të ndryshëm, sidomos me italian, me venecian, me raguzan, dhe pra ka qenë një njeri edhe i studios, ka qenë dhe i librave, nuk ka qenë njeri ju. Ky është profesor, shkrimi? Jo, që shkrimi është e? Ky është i marim baletit. Po nuk është kjo i baletit, ja, nuk është. Nuk është... Jo, i baletit, jo, i baletit është kjo. Baletin, ne nuk, do shkrimi nuk e njojmë, ne njojmë atë që është botuar, inkunabolin. Kjo? Edhe kjo? Jo, këto janë shkruar nga shiko, këto e... Nga ata që e kam përshkruar. Mund të shkruar shumë mirë unë, do me thënë
ndoshta me stilograf kinez në vitet 70 të shekullit kaluar, okay. Po nuk kjo edhe kjo është një kopje që është bërë vonë, me shkrim shumë të bukur, por nuk është originali i Frank Bardhit. E pra, nuk është... Se thashë më original, ja. Po, ajo është vepra e Frank Bardhit, që dihet për Skënderbeun, një vepra e njohur, që është shtypur e botuar në gjuhën italiane. Do dhe nuk dhatë shumë gjera për Skënderbeun, për pjesën e përshkrimit të ti. Parësi se e thatë që do them dy gjera. Tani, që rëndësi ka kjo, Napoleon Bonaparte që e ku di unë, 1.40 i gjatë edhe pushtoj gjithë botën tani. Edhe ishte burë shumë i zgjuar, sepse thonë që edhe shqiptar, mos hapi mua bete. E thonë tjerë. Edhe e thua pas e thonë mos hapi mua bete. Po bëj një emision edhe ta japun cilë dokumentat edhe... Që rëndësi ka, ishte, a ishte francez, maroje e punë. Se nga e, më falë, nga e kishte genet të shtjetët gjatë. Po. Dakor, që do tjetër ti? Ti do... Ti themi, ti themi. Ju nga skrepari jep një rëndësi. Po që kemi në ozë, pëndaj ke bërë alaz, më skrepali. Po për i që stonë nga një trupi. Shumë pëtura dhe realizmit socialist në Shqipëri. E kanë kryuar, le të themi, Skënderbeun, duke ka një tendencë të piktore, cilët nuk i kanë respektuar, atë që thot me drejt profesori, dimensionet historike, të Skënderbeun, shumë e veshin me tirqe, për dhjetë që tirqe të ndalë shumë vonë, të ndalë shetën e 16. E kjo bëjë në atë kuadrin për të treguar njëri sa më të tjeshtë, ose e vishte e veshin me opinga. Edhe aji Skënderbeun që është në Muzeun Historik Kombëtar, me një shpatësh, me një togës, si një oficeri ushtris, le të themi të kohës e regjimit dhe diktatorial, si sa është njëri një strateg, një burë shteti, i cili në të vërtet kishe dimensione shumë të mëdhaja se sa ato ushtarake. Ostarojmë për neve pavarësise nuk kemi gjetur dokumenta, në vitin 1462 kemi dokumentet në partë të Shqipës nga palërënjë dhe formulën e pakëzimi, se në sigurisht që aji nuk e bënde vetë në gjurën Shqipë, por e kishe të miratuar, në të në përshkak të mungesës ardhre të priftrime, pra të kontet të formule e pakëzimit të ishte dhe në gjurën Shqipe. Po kemi institucionet të ndërtimit të ti. Si ishte Shqipja e kohës dhe ajo që përdojrë të eskëtë? Ja, pra jo, unë të pakëzojnë në emër të atit birit. Ajo që është Shqipja Arbreshë. Shqipja Arbreshë. Shqipja Arbreshë, e cila ka ardhur prej andej, të më tënë dhe vazhdojnë dhe ka jetuar në format që kemi sot. Pra, dimensioni Skënderbeut që shpesherë sjetë para gjukimeve se ajo për krenare që ne e shikojmë nuk përdorin në luftë. Pavarësi se edhe mërtimi, ishte ceremoniale, po këtë. Me dhe shpata, zakonisht imajë dhe imajë që ka kaluar deri më sot. Sa shumë i vizitorve, Dorian, në 2012 në kur erdhen ato? Atëherë, kemi një shifër? Po, kemi një shifër. Për gjatë të gjithë kohës si ato që ndruan, ka qenë 1.400.000 shqiptar të ardhur vizitor. Kurse vetëm në datën 28 nëntor, në që kishe në 100 vjetor gjithmonë. Në 100 vjetorit, nga që kishe karet 200 ca mi, do më tënë që gynin dhe dilin për të parë vetëm... Kemi një këshu që kush sponsorizoj ardhin e armëve, kemi këti historik? E kemi të do historik, nuk e dinë se mund të apërmëndim apo qëhet publicitet, është një firmë private, kompanija Sigal në atëko, e cila e sponsorizoi. Kur biznesmenët bëjnë një vepër tjetër, ishte rreth 35 milion euro kërkoj siguracioni e sekoj, sepse për ta sjell në Shqipëri, sepse dëshiron duheshin disa kondita, disa kushte atmosferike, të cilat nuk i kishte Muzeu Historik. Dhe të sigurisë. Ndodhe një incident, Dorian? Ndodhe diçka që ata donin? Nuk pati asë, nuk pati. Pak nejsi, për kushtet? Për kundrat, jo. Ishte, le të themi, ishte një ndërmarje cila u të reguar në të dhinkë. Ishte pa mundur, për pasaj në bazë edhe të garancisë që u dha nga ana e biznesë shqiptar, por edhe të një muzeologu të armëve, cili gjerman, austriak, cili bëri të mundur ardhin e tyre
Këtu çdo gjë u ka përcyer me sukses dhe shqiptar patë mundësi. Do vetëm siguracioni është paguar, nuk është paguar flas ekspozimi etj etj. Siguracioni, krijimi kushteve të veçanta atmosferike, ruajtja me temperatura, cilat janë kushtet të domosdoshme për ekspozimin e eksponantëve të tillë, pa të cilat ti nuk mundesh të nuk lidhesh në çdo marrëveshje që bëhet me muzeumet e botës, to janë brenda standardeve të muzeologjisë që nuk mund të lidhesh. Me njëri që kam unë, ka qenë dora e 12 mbas testamentit të bashkëshortit të Skënderbeut që armët përfunduar në muzeun e armëve në Vjenë. A ekziston mundësi që shteti shqiptar ti kthej, ne kemi pasur një dëshirë të madhe kështu. Ato nuk mund të kthehen, nuk ka mundësi, janë pjesë e muzeut, atje ku janë, dhe ata nuk ka asë edhe një doj mundësi, edhe si kur të duash. Ato janë tona, da i kanë marrë ata. Pasaj është një tjetër histori, unë duat të sjedhë në vëmëndje, me që se jemi në kuadrë vitit Skënderbeut, se vitit Skënderbeut nuk ka në vëmëndje të ti vetëm Skënderbeut, në fakt ka edhe disa ngjarje tjera të rëndësishme, cila do kënë po të njëjtë në rezonancë. Kemi 120 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, është 110 vjetori kongresit të manastirit, cilat do të festojnë në kuadrë të vitit Skënderbeut. Kam lexuar këtë Dorian, po qik lemsh në bënë, nësë në delë Skënderbeut, tani i fusim edhe lidhjen e... Për kundrazi, ato ecin dhe kalojnë... Jo, ka vitin e tyre, po, tani edhe Skënderbeut, edhe këtë, kështë shkojtë një ditë kërë njësi, edhe fajkonisën, të do të ndërojmë ta. Dhe aktivitetet që do të bëhen, do t'jenë në kuadrë dhe të këtyre ngjarjeve. Së të mbaj gurë, do të mbaj gurë në shpinë, do në një përarfrim dhe një përqasje më tepër të historisë. Të shqiptarëve dhe të shtetë ndërtimit të shqiptarëve, sepse edhe historie Skënderbeut, pra atë që ne nuk e njohim formin, është historia politike e shtetë ndërtimit të ti. Profesor, deshta të qëtoj një shkallë lidhje me shpatën, që pëse nuk është të dhe a që letë një fjallë. Shpata ishte pjesë e koleksionit të Ferdinandit të Ambrasit në Tirol, pra një princ austriak. Gjithë një për ato që janë në muzeun e armë. Po, një princ austriak, i cili e kishte blej shumë shtrejt këtë shpatë, shpatën e Skënderbeut me fjallë, nga tregtar Venedikas, bile ka dhe informacionit tira në lidhje me shpatën që unë nuk po i thëmë sante këtu. Dhe ky Ferdinandi i Ambrasit i Tirolit kishte manin me blej shumë gjana, kryoj një koleksion shumë të malë, armësh, relikesh, dhe gjithë këj patrimonium i ti, u ba patrimonium, u ba, më fjallë, trashigimi austriake e muzeumit, pjesa më malë, e muzeumit komtar në Austri. Pra, e është jetë dhe si diçka... A je la me testamentë që ta kishtë muzeum? Po, testamentë që nuk... Përfundoj, ato e që austriak... Përfundojnë në, i kishtë e blej, dhe... Dhe, ajo, po themi, momenti i keq i armëve Skënderbeut është blerja nga një, po themi, një koleksionus. Nga një koleksionus, a i kishte blerë shumë armë dhe shumë nga koleksioni i Ferdinandit të Ambrasit, shumë armë janë në muzeumin komtar të Vjenës. Jemi me fatë që ato edhe eksistojnë, se mund mos ishin fare. Atëre, profesor, a i që është mi diskutueshmi dhe që ne kemi rrudhur buzët kur nxori atë librin për historinë e Skënderbeut, është historiani zviceran, ka një dy shtetësi, austriak, Oliver Schmidt. Mes të tjera, unë kam shkëputur këtë pasaj. Skënderbeu ishte i vetmuar në fund të jetës të ti. A i nuk ishte as kampion i luftës qëlimtare, as themelusi i shtetit shqiptar, as mbrojtësi i qytetërimit evropian, por hakmarës për vrasin e Tijatit. Kjo nga ka shëkuar ne, nga ka çuditur, nga ka, do në irrituar, nga ka prekur mitin ton, nga ka prekur erojn ton. Po, kam përshtypjen që kjo nuk është saktë, që më duket citimi nuk është kështu. Unë do të thënë... Ajë, thebi ajër, gjithsesi. Jo, jo, ajë ka thënë këtë... Paragrafi është i tillë në fund hakmarës. Është cituar dhe kam dhe me thojë, zë, kam dërguar... Po jo, mua kam dërguar... Bebi, beni kejnë të drejtë, sepse kur e ka intervistuar kolegja jo në Admirina, Peqe e ka thënë, jo, po se kam thënë ta mama shtu, unë e ka bërë si politikanë Në lidhje me Schmidtin, unë e respektoj shumë si studius, unë vi nga shkolla gjermane, një fjell nga shkolla gjermanofone, dhe vlerësoj shumë punimin e ti që ka ba, po, vlerësoj shumë punimin e ti që ka ba në lidhje me Shqipërinë, me Arberinë Venedike.
Plus asaj, mas arberizmën e ti ka bëllë një botim tjetër në lidhje me historinë e Skënderbeut. Skënderbeu ka lëron sërish. Skënderbeu rajtet vider. E baje fjalë për figurën e Skënderbeut si përdori ma vonë në historian të ndryshëm. Në lidhje me këtë librin që ju po thoni, libri është informativ pa diskutim, por, si më fanë, kryot një farë sikletit edhe në lidhje me identitetin e Skënderbeut. Kur thuhet atë për shkakun që për arbërit Skënderbeu ishte stav, ndërsa për murgjit serb kë ishte arbëre, e lënë disë si hapën nuk e vendos të mamë qa ashtë kjo Skënderbeu. Me gjitha të, në liber, fletë edhe për aftësit e ti strategjike. Shmiti fletë shumë mirë për aftësit e ti, për strategjit e Skënderbeu, të si një strategi malë që ushtria ti nuk e arrinë të numrin 2.000-2.500 derin 3.000 edhe arritëmi i babal ushtrisme të fuqishme ma moderne të kohës, ushtrisme të prandërisë osmane. Me mënyrët të ti, si ishte asë nga ana, materiali nuk ishte mjëfjallë shumë i formizum, njëfte mirë strategi, njëfte mirë edhe geografinë e vendit, por mund të thamë këtu pa frikë që tek fëllimi karizma, të ka një ka një kapitull të vogël, karizma, aty thot që tek Skënderbeu bashkohen shumë mirë, heroi ideal dhe figura historike. Më thanë, nuk është se e shanë komplet Skënderbeu. Po jo, po kjo është shumë e rëndë, profesor. Më nuk me kryon problem si autor. Po kjo është e rëndë, profesor. Shumë e rëndë është. Edhe pa bazuar. Sepse nuk mund të thuash që Skënderbeu ishte i vetmuar, a i njëri që bashkoj... Ate që tha profesor Gjufi, si ishe vetë muar këmiri? Po, beni? Nuk e të ndisho. Po, këtë debat ka për të vazhduar shumë, po unë vetë do të them diçka nga përbalet e mija me Shmidin. Me Shmidin. Gjë që më ka bërë për shtypja është që në dorë të Shmidit ka pasur materiale pa fund. Do më thënë, punën e profesor Kristos, punën të shumë të madhe që kam bërë studiusit shqiptarë dhe institucionet shqiptare, plus dhe dokumentacionin e përëndimit. Gjëje që mua më ka çuditur tek Shmidi, edhe unë vetë, do më thënë, kam një lloj respekti, është më ka çuditur që gjithë këtë investim që ka bërë, nuk ka gjetur në asnjë moment logjikën ekonomike të funksionimit, të kohës, të Skënderbeut. Do të thotë që është fare thjesht, se si ky njeri, kjo forcë që i arritit mobilizonte, përbali këtë situatë të jashtë zakonshme. Po? Dhe ajo që duhet të themë më shumë është që e gjithë monografie e ti, pa logikën ekonomike, është krejtësisht, për mua është shumë e dobët. është shumë e dobët për faktin sepse logika ekonomike në një studim të tilë, që ai pretendonte që ishte studimi plot për Skënderbeu, monografie plot, është e nxjerrë shumë të mangët. Në thënë gjejë që më ka bërë për shtypje. Nuk duha të futem të këpjesa pas taj shqyrtimet të ndryshme që ka bërë. Do të them diçka. Ju kapeni me disa episode. Shmidi, ndoshta dhe atje ku ka dashur të provokoj, ka nxjerrë një Skënderbet i jashtëzakonshëm. Çdo të them. Çfarë prisni ju nga Skënderbeu që është momentet e fundit të jetës? Ai jep një dokument të lundërtarit që e përcjen në leshë. Që shikon një plak të mërzitur, të lodhur, çdo njeri që është para vdekjes i ka marrë mesazhet nga trupi, por gjithsesi, ai shikon njeri me dinjitet të jashtëzakonshëm. Të tillë dinjitet Skënderbeu, megjithëse i veshur shumë keq, ndoshta profesor Plumi mund të më ndihmojë me diplomatin latin, ndoshta e thashun keq, i veshur jo mirë. I veshur, po themi jo... Skënderbeu ka bërë një prezentim të jashtëzakonshëm dhe në fundin e vetë në Itali. Dhe këto janë element të cilat jo thjesht të krenarojnë me një figurë të tillë, po të bëjnë që ta shikosh të çmitizuar dhe me shumë respekt. Po studiosë të tjerë? Po kishit ju? Unë kam në vazhdim të fjales zotit Beni, të them këtë që pikërisht këtë duam të plotësojmë në këtë konferencë të madhet si vjetme. Jo vetëm Skënderbeu si individ, jo vetëm 25 vjetët e luftës ti, Skënderbeu strateg, Skënderbeu diplomat, politikan, por dhe gjithë ai bazament ekonomik, etnik, geografik, shoqëror, e tjera,
e këti regioni që i dhanë mundësit Skënderbeut dhe Arbëve të Kos në drejtimin e ti të bëjnë atë që bënë. Sepse të mbash kala, të ndërtosh kala të re, të përbalohesh me venecianët në rrethimet deri te Shkodra, të kesh në krahun tjetër një perandori osmane si ajo që kur vinte si vala diqte tokën që i dilte përpara dhe ka shembuj të kronistëve osman që bënin këtë gjë. Ta bllokonte gjithë burimin e jugut duke prerë nëpërmjet Elbasanit vitet e fundit të jetës Skënderbeut gjithë territoret jugore nga sigurisht Myzeqeja ato kanë qenë dhe atëherë furnizuese e tjerë e tjerë. Tregon që potenciali ekonomik që Shmidi e anashkalon dhe e theksoi parafonsi ka qenë siç më rezulton dhe nga disa bisedime me profesor Gjufin nga dokumentat që ka gjetur, është vërtet një arbëri mbi ato nivele që një e njohim. Po kishte diçka të shkurtër se gjithmonë jo thuaj do t'ja marrni. Po thuaj s'kam. Radh par publicitet. Publicitet. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Profesor, unë përsëri do ndalem te ju. Shkencërisht ju thatë këto për figurën e Skënderbeut, po kur në media dalin personazhet ndryshëm, edhe historianë, vendasë të huaj, shqetësohet qendra juaj, akademia juaj se e keni ndruar dhe emrin tani dhe. Që po të shqetësoheshim për çdo gjë, sidomos kur profanët e marrin fjalën, ne duhet merreshim me ta dhe mos bënim punën që bëjmë. Dita 24 orë që është. Ne bëjmë punën tonë. Por, ajo që duhet të jepet si mesaj dhe që është shqetësuese, më tepër se sa Shmidi me cilin mund të bisedohet, ashtu si që bisedohet midis studiusve, midis profesionistve, është kur njërës të ndryshëm, për motive nga më të ndryshmet, që nga mos njohja deri tek gjëra tjera që mund të vështë çdo emër, thonë, a bëri mirë, a s'bëri mirë që luftoi Skënderbeu. A duhet respektu Skënderbeu, apo Ballaban Pasha, apo në i tjetër, në i tjetër. Këto janë të rëndësishme, dhe këtu duhet themi se pse është vlera e Skënderbeut, pse shqiptarët, pavarësisht nga fetë që ndjekin sot, Skënderbeun e kanë simbolin e tyre të gjithë korave. Okej, për ju, profesor? Për mua, dukej me Shmidin, është apo jo? Jo, se kemi dhe një të Ardian Klosit në atë kohë, i cili ka shkruar babaj Skënderbeu, quhet Ivan, Gjoni është një emër i shpikur. Edhe ndjeri miku jon Ardian Klosi dhe në përkthim ka disa gabime dhe ca inkonsekuenca të rënda që unë ja kam thënë. E thot Ivan edhe kur s'është Ivan, kur është Gjon, ose Gjoni në dokumentat veneciane. Si që bën edhe Shmidi. Shmidi, për shëmull, bën shtërmërimet e emrave, kur fletë për Barletin, Barleti fletë për shëmull për Gurabardin që e quen Petralba. Ky e quen me një emër slav, Bjela Kamen. Barleti e ka shkut latinisht veprën dhe e ka përkësujer nga Shqipja, e ka bërë Petra Alba, Petra Alba. Nuk ka asë një të drejtë Shmidi gjë të bëjë Bela Kamen. Ajo del dhe Bela Kamen në një regjistër të më vonshëm. Por Barleti e quen Petra Alba, në qovë se ti e thot që më fillim, që unë do respektoj emrat të cilat kam përdorur dokumenta dhe autoret e kohës, si mas kohës. Ja pra që se respekton, edhe për emrin e Ivanit, ne gjem shpesh e Gjon edhe aji e bën Ivan. Për kësysi, por edhe vet autori. Tani, mua më duket që ka lindur një problemi madhë që duhet të çmitizojmë Shmidin, se mitin e Shmidit këtu e kemi zhngritur tek ne nga... Shmidi i mitit apo miti i Shmidit? E par, pra miti, është ngritur miti i Shmidit këtu, Shmidi. Dhe unë një kohë që ka shumë antihistorizëm në konkluzionet e ti, jo në liber, jam dakord, a i ka dhe merit se ka botuar dhe një set me dokumentat pa njohura nga Venediku, janë goxha dokumenta. Sigurisht nuk sjellin në një përmbysje, nuk sjellin në një ashtu, por gjithsesi e pasurojnë atë bazën dokumentare. Tani problemi është çmitizimi i parë. Shmidi me këtë që lexuat juve, përsërit ad literam atë që ka thënë historiani Eduard Gibbon në fund shekullit 18.
po të them konkluzion, ai thotë që Skënderbeu ngrit për hakmarrje, nuk e thotë Shmidi, e thotë ai në vitin 1780, Eduard Gibbon, Gibbon e bën për hakmarrje. Skënderbeu që ngriti një çet që plaçkiste, sulmonte për plaçkitur, jo luftë për lili, nuk bëri luftë për lili. Skënderbeu thotë në fund ngriti lavdin e ti, thot, mbi rënojat e vëndit që shkatroj me duart e ti. Po ti ishte patriot i mirë, thot Gjibon, Skënderbeu duhet luftonte. A i që tha, profesor Marin Gleni, që këtu kemi një problem me, po themi, me ata që luftojnë, me luftëtarët, me kë jemi me luftëtarët, apo me kolaboracionistët, po përdor një term modern. Tani, Shmidi e ka marrë tërësisht këtë ide të Gjibonit, pa e cituar, pa ndershmërisht, sepse unë e di shumë mirë që e njef Gjibon, nuk e ka cituar, dhe e ka rilançuar. Dhe konkluzioni që nxjerr për te fakteve që sjell edhe gjërave të tjera me vlerë që kanë atë libër, konkluzioni që nxjerr është që ky njeri pas ka luftuar kot, ky shkatroi vendin e tij, ç'a fitoi? Këtë që thot Troç, e thot Gjibon i Troç, nuk e thot atë që po të ish patriot i mirë, duhet kish luftuar, po e lëtë kuptohet që do kish bërë mirë, dhe këtë pyetje do të bëj, nuk do të bëj më pyetje. A e trahtuan Skënderbeu? Kush? A e trahtuan Skënderbeu? Po si se trahtuan? Pa tjetër, çdo luftë ka trahtar, dihet ajo. Jo vetëm këta këtu, jo, flasë, edhe pjesa, po themi, prendimore, Benedikt. Tani s'mu thuash e tradhëtuan, nuk e ndihmuan ashtu siç ai priste. Jo, këtë po, dhe, a shkoi kjo deri në tradhti? Kena një gjë konkrete, kena një ide konkrete. Po sepse studiusi çek thotë që janë dhënë lekë që Benediku ta vriste. Ajo, nuk është tradhje, tani. Në kohën kur ai ishte në luftë me Benediku, në vitin 1448, për çështjen e Danjës, Benediku pa dhe mundësinë për ta helmuar, për ta hequr qafe, për ta helmuar, për ta vrarë e të tjera. Pa dyshim, ka pas të bëjë, pra kjo është dhe një arsye për të thënë që ky njeri tani nuk ka ecur me dashurira kështu, tani unë jam me mbretin e Napolit, unë jam e Benedikun dhe unë ju kam dhënë shpirtin atyre. Në momentin që ata nuk e ndihmuan, ai kur doli nga papa në vitin 1467, vizitë e fundit, ai tha, more tha, këta s'mund ndihmuan fare, tha, u dashka të luftoj kundër këtyre kardinalve tani dhe ti lë turqit merre me këta. Një shprehje e tillë thot një kronist që duket se ka qenë aty dhe që e thot këtë frazë. Por merë me kardinalët. Po, u darë ka vrarë ta kornatës kardinalët dhe që s'po më dimojnë edhe... Do më thënë, a i ka luftuar me thash, me shtetet krishtera, a i ka luftuar me Venedikun. Me Venedikun. Po luftoj me këta, anzhuinët e Italisë i Jugut, mbretërisë Napolit. Po i luftoj dhe me Duka Gjeni në i moment saktuar, që ishte i krishterë si a i, të themi. Do më thënë, kjo që bëhet në studimet për këto modernet sidomos, këto i kam shumë më frikë se ato të hershme, të vjetrat, është kjo që e fusi në skemat të gatshme Skënderbeu. Skënderbeu, kalor si krishterimit? Po, kalor si krishterimit. Mirë po, kur del fishta, dhe thotë, mëre, dhe ta, i është fatos i liris, nuk është kalor si krishterimit, se a i ka luftuar dhe me të krishterë, kur ja ka dash puna. Po i me sultanin, që thotë kë e urrente pa fundësish dhe donde ta vriste sultanin, a i ka bërë gjitha to paqe, kur i interesonte për të luftu në Itali, bërë i paqe. Po, thotë kë e ungrit, thotë Shmidi, sepse kështë e një rejtje visherale kundër se i kishte vrarë tjatin e para kjo që nuk qëndronë, se nuk ka prova që Gjon Kastrioti ishtë vrarë nga sultani. E dyta, Skënderbeu, po ta kishte u rejtje ka i të madhe, nuk bënde gjurulldi 25 vjetë, e vriste aty kër ishte në bërë ti, apo ja. Ishte dhe i ri atëre, ishte më, i riu si veriu, mund të kishë vrarë aty, do më të janë, këto janë gjera që historikisht nuk qëndrojnë. Unë mendoj se figura e Skënderbeu dhe epokës ti duhet parë edhe në kontekst në lidhjet e ti me Europën në një mënyrë të tillë, jo si një lloj tradhtie apo si një lloj, por duhet parë në kontekstin e një real politike të një politike të kohë, ku aleanca të ndryshme ngriheshin, dhe pastaj në një moment caktuar binin dhe ngriheshin sërish. Dhe ashtu siç
kishte dëshirë perëndimi për të patur një influencë në përdorje të Skënderbeut, të njëjtën mundësi pati dhe Skënderbeu dhe dëshironte që të faktorizoi dhe të ishte ai që të krijonte ndoshta për herë të parë në historinë e ardhme një shtet të themi të plot. Ishte një lloj fatkeqësie një themi për ardhmit që Papa Piu ishte ankora dhe nuk erdhi për të vendosur për të ardhmen për të vendosur kuror. Çfarë ndryshim do kishte kjo? Se kam kuptuar, do të dakord që mbret, dakord, po çfarë do të jetë më shumë? Shumë më të madh, sepse sigurisht do të krijonte një status tjetër juridik, vetë Skënderbeut, vetë shtetit të tij. Shqipëria, Arbri do të kishin për herë të parë një kardinal, do të ishte edhe pala e ngjitur, dhe kardinalin e parë që marr shumë ditë më vonë, do të ketë Koliqi, do të thonë ai i parë, po kardinali i parë nga shqiptar, do të thonë do hynte në një qertë të tjetër. Me origjinë shqiptare, po, po kardinal ky i parë. Po, ky ai është. Dhe Ernest dhe okay, Troshani. Troshani tani, por kjo kishte do të kishte një lloj rëndësie të Në dojë rëndësie të veçanë, dhe pikërish unë besoj të gjitha aktivitetet që do të bëhen në kuadrë të vitit Skënderbeut, jam pikërish aktivitetet të cilat do të nxjerrin në dritë shumë të tepër Vetëm të lutem shkurt se... Vetëm një fjallë, po, pa tjetër. Folëm për Skënderbeun, por ne dim, historia dëshmon që sa do jegërt këtë qenë një sundus, në qofë se moralisht ata që do të shkojnë mbas ti nuk janë të motivuar, ai është i dështuar. Skënderbeu që i suksesshëm. Pra është edhe një territor i tërë i banuar nga arbrit që i shkon mbrapa. Dhe këtu duhet akoma studiuar. Pse? Do të thonë, është Skënderbeu që lufton për lirinë, po janë edhe gjithë këta të tjerë që kanë të njëjtin motiv për të luftuar fort. Alma, kishë... duke u nisur nga ajo që tha edhe Doriani, për në lidhje me trajtimin e figurës së Skënderbeut në kontekstin ku ai jetoi dhe kjo duhet që si thua të ketë një impakt shumë më të gjerë edhe tek jo vetëm mes studiuesish, por edhe mes shqiptarësh thjesht, sepse pati një skandalizim kur u hodh një ide apo një tezë që ejo maj Skënderbeut mund të ketë qenë slave. Ndërkohë që nga ana historiografike nuk përbën asë një qëdi të madhe që e më Skënderbeu mund të ishte dhe slavet pasi martesat me fëqinë ishin nëse... Ajo ishte e shkruar, nuk qenë e zbulim. Nuk ka asë gjithë jashtë zakonshme edhe si kur të ketë qënë e tilë. Kështu e shkruar nuk është si shtu ati që ishte slave apo ishte sërbe aqë më keqë. Dokumentat, qovë barleti, qovë muzaka, këto janë dy burimet që thonë, ishte e bia e një princi tribalmin nga tribalmin. Abazin tani, ne po flasin për burime, nuk po flasin, nuk është burim abazin. Jo mërë jo se ishë baldis. Është më burim morë. Baldis kemi qëndë gjithë në i gjithë. Gjo tani, jo pra saj po themi burimin, ne po shkojmë të burimet historike, nuk po themi historiografët. Tani, mund të afusni vetën dhe ju, gazetarët, si... Shkurët që historie dhe keni plotësisht drejt të bëni. Këto ironit dhe këto kujat e këto. Unë personalisht jam gazetar dhe me tani që gjo gazetar i mjafton kjo. Të lutem, një gazetar e hodhi këtë ide. Por gazetari, me sa duket, nuk dinte që tribaldët kanë qenë i fisilir. Dhe e që ka thënë, ka qenë vajza e princit të tribaldinës, a i mund të kishte... Në kuptimin e i lirë, para arsit të shqiptarë. Gjo Muzaka që kishte të tim, mund të thoshte në atë kose, jeton të një Itali, 1510 vjetë. Do të shkëpus një diçka tjetër. Pse ju thash në fillim që nuk më përqen këlloj investimi shtetit shqiptarë? Nuk më përqen për diçka. Gjatë viteve të fundit, janë derdhur para pa fund për reklama, të cilat kanë kaluar shumë pak në mediat më prestigjioze të botës, deri ke CNN-i, dhe s'kanë pasur as pak impact. Ka pasur një përpjekje shumë interesante të Standard Gold-it dhe Kosovarve, të investonin për një film koral për Skënderbeun. Kur them koral, të më thënë dhe ishte një film që do regulonte, riregulonte mitin, për fatin e madh tani ka një shtres prapotente historianës që mund të asistone,
dhe thuash deri domethën tek Oliver Stone që kishin çuar fjalët për të bërë një film të tillë. Dhe shteti shqiptar harxhon para pafund në për arbitrazhe për fajin e vet. Shteti shqiptar është i mangët për shumë gjëra. Edhe 13 ka lënë një nga projektet. E lëm, ka lënë një nga projektet më të jashtëzakonshme që tani është fashitur fare. Po është fashitur. Filmi Sergei Jurgedvici, sepse ai është regjizori dhe ky personazhi që e thot shumë mirë, Akika Korava, ai është i pariçëm. Ai është dhe modeli më i mirë që kanë shqiptarët. Ti pyetesh për Skënderbeun. Atë kemi si imazh. Atë kemi si imazh. Jo, po është zgjedhur ai, edhe është tipologji shqiptar. Edhe aktorët e tjerë. Aktorët e tjerë janë ukrainas dhe rus, kryesorët, po për fatin e madh është dhe një enturazh shqiptarësh që po, më tregon frashi Advieli Bali. Jo, ky Gjoka Pjetër Pjetër Gjoka ka qenë. Është Pjetër Gjoka shumë pak, është Naim Frashëri, është Advia. Advia Libali. Libali, por kaq. Dhe skenat janë gjiruar dhe në Shqipëri, po sidomos më interesante. Besa Imami, po. Besa Imami. Besa Imami. Po Hamzaj dhe Skënderbeu janë të dy, njëri Gjorgjan, tjetri Rus. Rus. Po çfarë duhet të them, që ta kanalizojmë diçka tjetër. Shteti shqiptar duhet të merresh me gjëra realisht që të kishin impakt. Domethënë publiku ka nevojë për një lloj impakti të tillë, domethënë. Për ta mbyllur ju, çfarë do, po themi, çfarë duhet të zbulojmë Skënderbeut, një gjë, domethënë është e njohur figura e tij, domethënë ka më etje që ne na duam dhe gjëra të tjera për Skënderbeun? Unë tham se është mjaft e njohur, por periudha e kohës së tij, gjatë që ka jetuar në Perandorinë Osmane, është mbetet akoma e pastudiume. Po studime janë bërë, studime shumë të me, studime Arrit Plazarit, Bajagi është plëcu, a plëcu është studime shumë mirë, është plëcu Bajagi. Sa ishte mosha që e morën pengë, e mori Sultani pengë? Se ka indisë të unë tham aty nga mosha 16-18, jo në moshen, po, në atë moshë moshtë male. Noli e ka... Po, Noli, jam me Nolin paka shumë atë... Noli thot 18? Po, në të mosh, më fjallë, është marë, është lanë pengë, më fjallë. Se kjo tjep logikën që a i mund të kthej? Se po t'ishe 6 vjetës? Kjo tjep logikën që a i si kishtë harru. Qanë, si kishtë harru, po. Si kishtë harru identitetin e ti. Pasaj nuk u morë si një qërë, si shmerëshin fmit tjere e qoëshin, më fjallë. Shë djallë princit? Po, ishte djallë princit, u la pengë aty, trajtime tjera. Në është allartë në shtarak si shtot Noli mund të ketë mësu në malet e Dibërs, në Avdheu në vetë në fillim, fillezet e para. Pra, paka shumë... Këja okay. Minim jemë. Okej. Okay. Unë për të mbyllu e misionin, kam zhjithë një pasaj nga jo që qëtë amaneti së këndërbe për para vdekjes të ti. Po e ledzoj, qmoni gjdo gjë më poshtë se të mirën e përbashkët dhe dobinë publike. Ruani gjithmonë paqen dhe bashkimin së pari, pastaj besën e dashamirësinë ndaj jush. Dhe me të vërtet, s'ka një shtet aq të fuqishëm dhe aq të shëndosh që të mos shëmbet dikur e të mos rënohet kur lëshon vendin mërive dhe grindeve të përbashkëta, kur vë përpara së mirës së përgjithshme dobin dhe përfitimin vetjak. E tha, po kujt ia tha në fakt. Megjithatë, ky mbetet unikal, edhe fjalimi i Skënderbeut në mbrritjen e tij në kruj, po edhe ky që po themi pjesë e amanetit, janë më të vërtet si mendime filozofike, si këshilla dhe jo thjesht një amanet. Unë falenderoj shumë, profesor, falenderoj që ishit në këtë diskutim, në këtë emision. Falenderoj që na ftuat, gjithmonë na ke gati kur kemi gjëra që të mira. Ju falenderoj. Profesor, jo vetëm falenderim për pjesëmarrjen tuaj, por mirënjohje për punën tuaj që bëni për ulëmtimet shkencore dhe sidomos për figurën e Skënderbeut dhe atë asaj periudhe. Dorian, falenderit dhe juve. Faleminderit Alma, faleminderit Beni, faleminderit profesor. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni i një për sot, nesër 13:00 i transmetim. Nga Ora Lorenzo Foku, natë mirë.